Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, në një emision që fokusohet tek një ngjarje, do ta quaja tragjike e disa ditëve më parë, një prej përkthyesve më të mirë shqiptar, një studiuesi i njohur, njëkohësisht i ftuar jo i rrallë, prej shpesht i këtij emisioni, Ardian Klosi, iku nga kjo jetë duke i dhënë fund jetës tij, ai u var ose u vetëvar në një nga ambientet e shtëpisë tij në Tiranë rreth mbrëmjes së ditës e njëjtë, lajmi ose të paktën ajo që kishte ndodhur realisht u mësua rreth orës 10:30 minuta mbas kërkimit prej rreth 2 orësh të familjarëve, të fëmijëve dhe të policisë së Tiranës. Ardian Klosi iku nga kjo jetë me një lloj vendimi të tij, vendim cilin ai në fakt kishte dashur ose kishte tentuar ta ekzekutonte 2 herë më parë, diku në fillim, në fund të muajit dhjetor dhe në fillim të muajit janar. Gjithsesi, humbja e tij padyshim, siç e ndoqi edhe nga këto imazhe, ishte një humbje, një tronditje e madhe në radh parë për familjen e tij, për bashkëshorten, për 2 vajzat, për familjarët, por natyrisht u kthye edhe në një diskutim të gjerë mediatik lidhur në raport me rolin që ai ka pasur, por edhe për vendimin që ai mori, vendimin për t'i dhënë fund jetës tij. Por çfarë ndodhi realisht me Ardian Klosin? Përpara se unë diskutoj me 6 të ftuar në studio, një miksim, një emision që fokusohet tek ajo që ndodhi, pse ndodhi, a mund të evitohej, si dhe tek profili i Ardian Klosit, thash si përkthyes, njeri i letrave, si intelektual, do doja të ndjekim një material filmik i cili rikthen edhe një herë në vëmendje moment pas momenti atë që ndodhi, mbrëmjen e të njëjtës të 26 prillit, kur Ardian Klosi vari veten në një nga ambientet e shtëpisë tij në Tiranë. Le të ndjekim të material dhe rikthehemi për ndjekur logjikën e materialeve filmike dhe bisedën me të ftuarit në studio. Mbrëmjen e së njëjtës duhet këtë menduar gjithçka. Pavarësisht se pak pas mesnatën e 27 prill, Ardian Klosi vendosi të jepte fund jetës. Nuk ishte era e parë që tentonte, por ndodhi të ishte më fatalja. Ato orë të vona lajmi u përhap me shpejtësi, mbas edhe për shkak të formës që Dan Klosi kishte vendosur të largohej nga kjo jetë, duke u vetëvarur. Në banesën e tij në një moment kur kishte ndodhur të ishte vetëm dhe me qetësinë më të madhe. Pak përpara aktit tragjik, një nga personat e fundit që e ka takuar ka qenë aktori Timo Floko. Është dukur i qetë, pasi ngarkesë negative dhe me disa projekte për të ardhmen madje. Bashkëshortja e tij Juta Benzenberg është njoftuar e para përmes një teksti të shkurtër që i kishte mbërritur në celular. Kaluam shumë bukur, unë nuk mund të vazhdoj më. Kur të kthehesh, e jap pa vajzën. Është bekim të ikësh i qetë nga kjo botë. Duhet këtë qenë tronditja më e madhe të marrësh këtë SMS, dhe menjëherë bashkëshortja ka kërkuar ndihmën fillimisht të fëmijëve që shikonin se çfarë po ndodhte në shtëpi, e mëtej ka telefonuar edhe policisë. Pasi ka mbritur personalisht në banesë, ka kërkuar në studion e tij, nëpër shtëpi, e në fund në depo, ku në errësirë dhe pas derës ka parë të varur pa jetë në litar bashkëshorten e saj. Në ato momente aparati celulari Dan Klosit mund të ketë marrë me qindra telefonata dhe SMS, të cilat nuk morën asnjëherë përgjigje pavarësisht se në anën tjetër ishin miqtë e tij më të afërt, të cilët prisnin me ankth. Çdo gjë kishte ndodhur në qetësi, ashtu sikurse edhe 2 herë të shkuara. Rreth një muaj më parë, më 19 mars, Ardian Klosi tentoi vetvrasjen, duke prerë damarët e të 2 krave në 4 vende e më pas duke i ngulur vetes thikën në bark. Megjithatë, fal transportit të shpejtë në spitalin ushtarak arriti të mbijetojë, ndërsa në 8 janar të këtij viti kaloi një gjendje të rënduar shëndetësore për shkak të konsumit të një sasie të madhe antidepresivësh, por që familjarët dhe vetë bashkëshortja në prononcimet që dhanë për mediat nuk e konsideruan si një tentativë për vetvrasje. Por Ardian Klosi nuk foli asnjëherë publikisht për këtë. Madje edhe me miqtë e tij më të ngushtë, kjo ishte një temë e cila thuajse nuk prekej. Orët e para të së premtes dhe përfundjavën që pasoi, vdekja e Ardian Klosit ishte tema e ditës. Në çdo bisedë nuk mund të lihej pa përmendur dhe ishte pa diskutim një nga ngjarjet më të klikuara në internet. Një prej atyre personave, një prej atyre miqve që vazhdimisht telefononte në celularin e Ardian Klosit në mbrëmjen e së njëjtës, ishte edhe një aktor i njohur, një mik i tij, i cili ishte ndarë nga Klosi vetëm pak minuta përpara se ai të merrte ose të jepte fund jetës tij. Ishin ndarë në errësirë në afërsi të shtëpisë të Ardian Klosit.
është Timo Floko, i cili e dha dëshminë e tij për pjesën më të madhe të shtypit shqiptar dhe që e ka ridhënë për emisionin Opinion një dëshmi tronditse, natyrisht e rënduar edhe nga emocioni shumë i fortë që Timo Floko ka kaluar, duke qenë njeriu i fundit që e takoi Ardian Klosin. Le ta ndjekim. Si ishte takimi juaj i fundit me të? Unë jam i tronditur ende nga akti tragjik, sigurisht ishte mbase një rastësi që u takuam atë mbrëmja të muzikë në një shëtitje që bëj nga kodrat e liqenit, shkoja për herë pranë shtëpisë së tij dhe ndodhte që të shiheshim, të shkëmbeheshim. Ai zbriste me bicikletë kod e fundit, unë ecja deri në skaj të kodrës. Ai kishte një pemë Argavani në kopësht edhe njerë i them që e pash edhe i them më këput një dy kështu deg. Ai e bërë njerë këtë, pastaj atë ditë për këtë e mora enkas, në fakt ishte kthyer nga Korça. Fati e Zoti e caktoi që të ndodhem unë pranë tij, të kem atë prekjen e fundit aty te kangjëllat. Si ishte ai momenti i fundit, zoti Floko? Jam njeriu mes gjallëve i fundit që e preku atë. Dhe ne dolëm, ishte momenti që po dinim, unë isha me jargamanën në duar dhe 2 trëndafila që i këputi i juta enkas për verën dhe ai mbylli kangjëllat. Ajo do zbriste si duket për të marrë vajzën, sepse kishte rënë muzikë pak i thellë, duhet të ketë qenë një ora 8:30 e mbrëmjes. Ai i vuri ganxhen kangjëllave, derës me hekura, dhe mua se si, nuk e di, mbase krejt shu në mënyrë befasishme, më lindi ideja që ta prek. Ta përshëndes, i them, Dani, dhe i thash, e preka tek duart, i thash, më merr për kafe, pim kafe. Sigurisht, duke e ditur, do të gjithë ato, si thua, simptomat e fundit, kur nuk ishin folur për sëmundjen, vetëm e kisha pyetur si ndihesh, mirë. Ai ishte njëri i heshtur, nuk shprehej shumë për këtë gjë. Çështja e sëmundjes së tij ishte no comment. Nuk kishte prekur asnjëherë se ti. Absolutisht asnjëherë, as unë se kisha pyetur për këtë gjë. Kishim shkëmbyer disa telefonata që në muajin dhjetor atëherë që u fol se kishte bërë një tentativë për të kryer aktin. Dhe i them, këto lule duken sikur janë lulet e margaritës për Faustin, diçka kështu e metaforizuar, si them. Qeshi, tha do të marrë në telefon. Në fakt, Ardian Klosi nuk telefonoi më as Timo Flokon dhe as kënd tjetër, ai vendosi t'i jap fund jetës, siç kishte tentuar edhe 2 herë tjera në fillim të vitit. Në fakt, ngjarja u bë publike rreth mesnatës së ditës e njëjte dhe më pas ngjalli padyshim një reagim mediatik prej 2-3 ditësh, si dhe shumë pikpyetje, cilat kanë qarkulluar jo vetëm në shtyp, por edhe në atë që quhet kurioziteti njerëzor krejtësisht normal për një shoqëri kur bëhet fjalë për një person të njohur i cili vendos të jap fund jetës tij. Për diskutuar mbi këtë çështje thash në një miksim tematike, unë kam ftuar 6 persona, duke nisur nga zonja Ledi Shamku-Shkreli, një e njohur e vjetër e Ardian Klosit, e cila po ashtu ka pasur shpesh herë kontakte me të. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zonja Shkreli. Për të vazhduar me zotin Fatos Lubonja, po ashtu një mik i vjetër i Klosit, po njëkohësisht një njeri të cilin jeta e ka çuar në momente shumë të vështira dhe shpeshher me diferenca të mëdha. Zoti Lubonja, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Doja t'ju pyes jam pas, por ndoshta në vijim për gjithë këto ulje ngritje që shpeshherë në jetën e njeriu të kthehen edhe në gjysmë trauma apo edhe në probleme që mund të shkaktojnë depresion apo tjera. Zoti Preç Zogaj, po ashtu një i njohur i zotit Klosi që prej viteve që punonin në shtëpinë botuese, mos gaboj apo jo zoti Zogaj. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Për të vazhduar më pas me zotin Neli Demi, mjek, Edhe në Këshillin Botues. Dhe në Këshillin Botues të gazetës Rinjnia Demokratike. Po. Zoti Neli Demi, mjek psikiatër, psikoterapist, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Demi. Do diskutojmë pas për problemet që lidhen me këtë rast. Zoti Alfred Lela,
Kryeredaktori i revistës Mapo, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Lela, si edhe zoti Fatos Hakorja, kryeredaktor në edicionin qendror, në edicionin në lajmet e televizionit Klan. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Hakorja. Në fakt do doja ta nisja eksaktësisht nga ju, meqense qenë media dhe që e dhanë më njëherë para të lajmin, madje edhe shumë të njohur ti e mësuar nga mediat. Si erdhi lajmi dhe çfarë investiguat ju atë moment? Ju keni qenë drejtuesi i edicionit lajmeve atë mbrëmje. Pra drejtuesi më i lartë i lajmeve. Në mungesë zotit Bejtja që ishte në weekend. Ka ndodhur gjithçka. Telefonata e parë që ka marrë policia, komisariati numër 1 në Tiranë, ka qenë rreth orës 8, mes orës 8 dhe orës 9. Një telefonatë e ardhur nga një fqinje e Klosit, e cila ishte alarmuar nga mesazhi i ardhur nga bashkëshortja e Klosit. Një patrullë e policisë në aq sa kohë mund duhet, rreth orës 9, është gjendur në shtëpinë e Klosit dhe ka nisur kontrollin bashkë me fqinjen. Ka patur një problem për shkak se shtëpia paksa, një shtëpi private paksa e madhe dhe nuk janë gjetur siguresat dhe kanë kontrolluar në errësirë. Ka qenë paksa e vështirë. Pasi kontrolli policia është tërhequr, por është rikthyer pasi ka marrë një tjetër telefonat nga bashkëshortja e zotit Klosi. Pra policia ka kërkuar njërë në shtëpi, nuk ka gjetur gjë dhe është larguar. Së bashku me fqinjet? Së bashku me fqinjen. Pas kthimit në shtëpi të zonjës të Jutës, policia është rikthyer pasi ka marrë telefonat tjetër dhe kanë rinisur kërkimet së bashku. Kanë hyrë disa herë në aty ku u krye dhe akti i vetvrasjes, por nuk e kanë gjetur dot trupin për shkak se vendi ishte i fshehur pas një dere, litari ishte i varur në një tra, një papafingo të hapur, një çarë tavani, një shkallë, e cilat ngjisten tavan, dhe ka qenë paksa e vështirë. Këto janë të gjitha dhënat të marra nga raporti i policisë, dhe ka qenë fqinja e cila pasi e kanë gjetur, pra është gjetur nga bashkëshortja dhe fqinja e ka prerë litarin. E ka prerë litarin kur nuk kishte më shenja jete. Kjo ka ndodhur rreth orës 22:30. A ka dhënë shpjegime policia se përse kishte ndodhur kjo gjë? Policia nuk ka dalë në një version që t'japi shkaqet. Ka nisur një procedim i cili mund të çojë në zbardhjen e shkaqeve. Kjo është kryesisht procedim rutin këtë rast. Por shkaqet nuk dihen, po të dieshin shkaqet do ishte çik edhe më e thjeshtë edhe për të folur. Rreth çfarë ore është dhënë lajmi? Lajmi është dhënë rreth orës 22:30 në media, po rreth orës 23. Dhe sidomos është përhapur në rrjetet sociale, me sa kam parë unë apo? Dhe sigurisht është hapur në rrjetet sociale, por edhe në televizionet që transmetojnë 24 orë lajme, pra kanë qenë ata që kanë dhënë të parët njoftimin. Kjo ka qenë diçka, dua të them që për shtuar këtu një detaj të vogël, ndoshta do t'i shërbejë më vonë debatit, sipas policisë. Ju e keni marrë informacionin nga policia? Po. E kam marrë nga një miku imi, në fakt po e kam rikonfirmuar me policinë, po në ato momente. Po. Sipas policisë, sipas ekspertëve që kanë bërë dhe raportin, akti është kryer me një litar të sapo bler, çka do të thotë që ndoshta e kishte menduar gjithçka fare mirë ndoshta në ato momente. E kishte menduar përpara, natyrisht. Në fakt, kjo është një nga gjërat që do të diskutojmë pas. Doja të thoja që si fillim, edhe mesazhi sepse mesazhi është dërguar në gjermanisht dhe ka përkthime të ndryshme, mesazhi ka qenë i tillë që sot kaluar mirë bashk, pasi Klosi ka drekuar ose ka ndenjur me bashkëshorten në drek dhe pra kaluam mirë ka qenë për drekën. Për drekën. Sot kaluam mirë bashk sot, pra i referoj të sotmes. Një përkthim korrekt. Vetëm kaq ka qenë? Kur pastaj dihet pjesa tjetër, kur të kthesh, të lutem ktheu pa vajzën. Kjo ka qenë. Zonja Shamku, si e morët vesh lajmin? Mua më telefonoi një mika ime. Ishte vonë, nuk kisha marrë vesh gjë. Ishte i papritur për ju? Që Dani iku është i papritur, në fakt. Shumë i papritur. Do me thënë, nuk dua t'i shtoj argumentit ato që u tha që a i kishte tentuar edhe 2 herë tjera e kështu me radhë, por ju e keni takuar në bas këtyre 2 rasteve. Shfaqte në një shqetësim, në një shenjë që
ishte mërzitur që do të ndërmerte këtë hap, apo nuk, siç u thanë kronik, nuk hera- jepte asnjë shenjë me miqtë e të afërmit? Herë e fundit që unë e kam parë ka qenë një ditë para sa të nisej për ndartë. Do të thënë, po themi rreth më pak se një javë para se të ndodhte, para se dani tikte. Edhe ka qenë një mbasditë shumë e bukur. Në të vërtetë u takuam te Logoreci, ishim të tre, unë, Dani dhe im shoq edhe Tani, edhe na komunikoi gjithë vendimin e vet për t'ju kthy. Ishte lodh nga humbjet e betejave, po themi ambientaliste. Edhe komunikoi vendimin e vet për t'ju rikthy asaj që ai dinte të bënte më mirë nga të gjitha albanologjistë. Donte të rikthej të jepte mësim, sidomos kishte plane të jepte letërsinë e vjetër atë rilindjes, dhe unë thash kush e jep më mirë se ty këtë. Kishte shumë plane, kishte mblidhte një trashëgimi të vyer të folmeve dhe të rrëfenjave të Kalas Elbasanit, lagjës Kalan Elbasan. Po merre po bënte gati tjetër për botim një përkthim të Aliaslavit. Pra ishte i mbushur me projekte? Ishte plot me projekte. Ishte plot me projekte dhe me thënë drejtën, po përfitoj të bëj një retrospektiv, Dani kishte gjithmonë projekte dhe vinte të shkunte. Do të thënë sa herë që duke referuar dhe vetes, mund të qëllonte që t'i lëshoja duart, thoya nuk bëhet, s'bëhet edhe e lëm këtë. E kam pas shpesh si shkundës, kështu që nuk e imagjinoj dot. A kishit biseduar me miq të tjerë të përbashkët për atë që i kishte ndodhur në dy rastet e tjera? Kishit tentuar ta kuptoni çfarë po ndodhte realisht me të? Ky është një defekt ynë, në fakt, që ne jemi mesdhetar dhe ka do kohë që kemi filluar të sillemi jo si mesdhetar. Kemi filluar të sillemi pak se asin kontinental. Që do thotë që t'ju them, kemi filluar të bëhemi më indiferent? T'ja u them nga, po nuk e di a kemi filluar të bëhemi indiferent apo duam ndrojmë tip me nuk e di për çfarë arsye, po ditën që unë e takova, unë ja pash vragat e durët. Dhe impulsi im i parë, impulsi për mesdhetarin ishte ta pyesja u dan, po mirë, janë të rrezik ç'është kjo? Se nuk e kishim diskutuar bashkë. Unë i shkova, ne i shkuam herën e parë që ndodhi, që mbetin tentativa për t'u largu. Ne i shkuam me njëra në spital, dhe ai ishte aty me të motrën dhe nuk pranoi të na takonte dhe mua më bë qefi, sepse në një mënyrë tjetër e perceptova si një reflektim të një veprimi që s'kishte lidhje me të. Nuk ka fol ndonjëherë. Ne madje me kohë të shkuara bënim shaka për vdekjen, shaka të tipit, po, dhe Ani thoshte, ora, po tiki njërit paktën tiki në mënyrë, si me thënë, në mënyrë heroike ose të bujshme, nuk bëj fjalë për t'u largu kështu. Dhe ju nuk e pyetët çfarë po ndodhte? Unë nuk e pyeta dhe jo se kam pishmam se nuk e pyeta, po sepse unë kam idenë që duhet fol për këtë, se është një valvur që duhet. A mendoni që do jepte një përgjigje? Kam përshtypjen që nuk do jepte një përgjigje. Jo, unë tani nuk bëhet historia me sikur, po për aq sa e njoh, besoj që do kishte qenë një valvur. E kam pishman që se pyeta. Për aq sa e njihni një pyetje, a mendoni që ai kishte vendosur këtë gjë, apo po të kishte më shumë presion, më shumë trysni, ndoshta mund të ndronte? Jo, nuk mendoj që e kishte vendosur këtë gjë. Nuk mendon që e kishte vendosur? Nuk mendoj që e kishte vendosur këtë gjë për një arsye të thjeshtë se unë kam përshtypjen që u lodh. Po ishte reagimi i momentit apo ishte një reflektim i plot? Nuk hym dot në këtë pjesë. Nuk hym dot në këtë pjesë. Është vendimi i tij, absolutisht është vendimi i tij, është vendimi i marr. Unë nuk besoj që shkalloi dhe e mori. Tani është tip i ndjeshëm. Dhe njëkohësisht tip shumë i fortë. Fakti që e kishim, si me thënë, me Danin bëj grupi për çdo betejë, menjëherë se kush nga ne mund të ishte vetëm, bashkë me Danin ishte grupi. Kështu që duhet keni parasysh një gjë, që tipat e fortë kanë pashmangërisht me vete dhe faktin që janë thyshëm. Shife gizën, për shembull. Është një metal shumë i fortë, po thyet. Hekuri është plastik, çeliku është elastik. Tani është si giza, ai sa i fortë ishte, aq i thyshëm ishte. U thyet. U thye një moment të U thye. Lubonja, nuk po i pyes si e morët lajmin se ju ishit këtu me mua në studio ditë njëjtë dhe më pas u telefonuam për të dhënë këtë lajm. Po bëj pyetjen, a i keni bërë ju pyetjen vetes, pse vrau veten Ardian Klosi? Dhe jam i sigurt që shumë tjerë ju a kanë bërë juve, apo jo? Një nga pyetjet që bëhet, padyshim, i bëhet njohur, siç po bëni dhe juve, i bëhet vetes, i bëhet. A keni ju një përgjigje? Unë
Kam një përgjigje, unë kam hamendje, kërkim, kuriozitet, të gjitha bashkë, hipoteza, po nuk kam një përgjigje, absolutisht. Unë mendoj që ka padyshim një element që do të mund të quhet një depresion, pra një element të një sëmundje, unë kam folur edhe me të motrën. E motra kishte një intervistë shumë Domethënë ato kanë një teori pak domethënë më sipas cilës ishte gati ai sigurisht është sigur kur zhvillohet një kancer, supozojmë që ka një gjendje terminale dhe vdes tjetri, po kështu kjo sikur shumë shpejt një sëmundje çfaqet pastaj në formën vetë më agresiv dhe ai kaloi këto muajt e fundit në gjendjen terminale të kësaj sëmundje psiqike. Pastaj se sa këto sëmundje janë sëmundje që lidhen me, po themi, me gjenetikën, me faktorën, me ADN-n, dhe sa këto sëmundje janë të lidhura me jetën sociale, me ambientin ku jeton, kjo është një temë shumë e gjatë, shumë ndërlikuar. Neve, ndoshta unë në këtë aspekt, padyshim që për sa i përket të anës së sëmundjes së tia, e para nuk njohim shumë element dhe besoj se ai që mund t'i bënte, si thuash, analizën ishte njeri i fort apo i dobët Ardian Klosi, Fatos Shkreli, që ishte shumë i fort, po ishte edhe më i thyshmi ndoshta ndër të fortët. Ai ishte njëri ndjeshëm, do thoja unë. I ndjeshëm ç'kuptim? Ndjeshmëria është një gjë që lidhet me atë se sa njeriu kultivon, si më thënë, instrumentet e vet. Dhe ky ishte njeri kultivuar. Që njeri kultivuar kishte më shumë antena për të kapur, për të qenë ndjeshëm. Edhe reflektonte shqetësimin më shumë. E dyta ishte një introvert, nëse ka psikoanaliza, psikologjia që dallon, ishte njeri shumë introvert, domethënë i kthyer së brendshëm, i thuhet. Pra nuk ishte njeri që shpreh dhe hape me këdo. Pra i vështirë në këtë drejtim. Vështirë t'ja gjesh origjinat e këtij introversiteti, sa lidheshin, se kur bëhet në këto raste duhet flasësh me një psikoterapeut, bile me një psikoterapeut që e ka njohur, që të mund të t'jap një përgjigje nga ato që kërkoni juve se ku është, po them, trauma fillestare, flasin disa, e cila trauma është thellë, duhet zbuluar me një psikanaliz. Ky është një element që ne nuk mund të hyjmë. Padyshim këtu kemi të bëjmë me një pjesë që lidhet me depresionin e një njeriu depresiv, interesant nga ana tjetër që depresioni i tij ishte i tillë që nuk kalonte në paranoja, pra ishte shumë racional. Ç'do të thënë? Në kuptimin se shpeshherë depresionet krijojnë gjendje paranoike, krijojnë domethënë halucinacione, krijojnë humbje të kontaktit me atë quhet realitetin, njeri që flet kot, flet prava. Ndërkohë ka qenë plot plane, thotë zonja Shamku, deri në momentin e fundit, deri një javë përpara. Ky ishte një njeri shumë racional në gjërat që shikon, edhe në realitetin interpretonte mjaft mirë. Dhe kështu që e bëhet dhe më kompleks si fenomen. Unë kam një gjë që e mendoj kur e mendoj. Ka një personazh ky Antonio Tabuki, thoshte Pereira është një. Ky aty është një psikanalist që i flet këtij Pererës. Ky Pereira ishte njëri që është personazh kryesor, është gjatë historia, po ky psikanalist i thotë që shiko, thotë, ne kemi disa une, thotë. Dhe ka një luftë midis uneve tek ne, se cili është ai që do bëhet dominanti, që do të vendosi për një çast. Kupton? Dhe tek Pereira ndodh një ngjarje që sikur një unë tjetër që i thoshte ti duhet bësh diçka, aty bëhet fjalë për një revolut për të ndihmuar disa të rinj për të hyrë në një aktivitet. Ai uni që ky e kishte mbrapa, sigur. Gati kur e kam parë këto kohë të fundit, unë e takova rastisht një ditë përpara, kam takuar. Në ekspozitën që ju bët për nga njerë duket gati, kam dëgjuar që ka raste ku
si kur një unë tjetër që nuk e dim që vjen nga thellat, që nuk e dim se është lidhur me smundjen, Kur e takuat e një ka ditë- komanduar ta mbaroj den, e sikur e ka komanduar për të bërë këtë veprim atë unin që ishte ai vet. Pra sikur dhe këtu pastaj mund flasin psikoterapeutët më qartë, po, më fal. Ditën që e takuat, ju e keni takuar pothuajse 48 orë para ngjarjes. U komportua krejtësisht normal me ju? Po, ishte, vetëm se unë nuk mund të them që ai nuk e kishte përgatitur që erdhi befas. Do më thënë, mendimi im është ky, që ai ndoshta ka pas një obsesion vetvrasjen. Nuk është kollaj, se dhe fakti... Befas nuk erdhi, se tentoj 2 herë tjera. Tentoj disa herë, pra ai domethënë nuk është se e kishte i ndodhi befas, por problemi është se sa vjen pra ky dominimi asaj fantazma, atij demoni që e ka Kur do ngrej shtyrë, kokë tani? se si arrin ai të dominojë në momente të caktuara. Dhe unë mendoj që një nga shkaqet është vdekja e nënës, Që dhe motra e nënvizonte në intervistën. sepse prindrit janë një mbështetje e madhe se cili nga ne ka fëmijën e vogël brenda vetes, ai fëmia që është rritur. Po. Dhe nëna dhe baba janë si 2 male që kur bien ata hapet humnera. Kështu që vdekja e nënës nuk është problemi se e kishte nënën për ndihmë, Ja, po është psikologjike, është një gjë që shumë e thellë, është një raport shumë i rëndësishëm dhe mendoj që ky është një shkak. Padyshim pastaj se këtu flasim, domethënë kur flasim për aspekt social, lodhja e pafundme në një shoqëri që prodhon egërsi, që prodhon urrejtje më shumë, lodhje për të mbijetuar, lodhje intelektualit, pra këtu ndjeshmëria, padyshim që këto kanë dobësuar rezistencat dhe kanë lënë këtë smundjen që tham të avancojë më shpejt, sipas mendimit tim. Po, se do t'ju kthehem pas për t'ju pyetur raportet kur njeriu do të vështirë. Zoti Demi, një njeri që tenton 2 herë dhe herën e tretë arrin t'i jap fund jetës. Është i përgatitur për këtë akt në përgjithësi? Po flasim në aspektin teorik, se ju nuk jeni se jeni marrë. Sigurisht. Më desha të them të pare që zotin Klosin e kam njohur vetëm pjesën e ndritur të tij, themi, dhe nuk ka njohur pjesën ngri, pra pjesën e sëmundjes nëse ka ekzistuar. Keni njohur pjesën e njeriu publik, e kontributit të tij, po. Në rast se ndodh një tentativë vetvrasje, teorikisht pritshmëria për një tentativë tjetër rritet. Rritet? Teorikisht, po. Zakonisht vetëm një pyetje, rastet e vetvrasjeve merren në një moment, pra janë vendime të momentit, apo janë vendime që vinë nga një analizë pak më e gjerë dhe një seri faktorësh? Do thoya që vendimi për të bërë vetvrasjen kalon për shumë stade. Sigurisht që si fenomen mund të interpretohet dhe si një fenomen impulsiv në momentin e ndodhjes së vetvrasjes. Po. Që është reagimi i momentit ndaj një po. Po, në momentin e marrjes së vendimit kur, si, qysh do ta bëj këtë gjë. Megjithatë, unë do thoya që vetvrasja është një fenomen shumë integrikuar dhe kam frikë se emisionit për gjetur një shkak sonte në këtë emision nuk do e ndalim ban, pasi vetvrasja është e lidhur ngushtë, në mos themi në 100% të rasteve, le të themi sipas studimeve ka të dhëna që 80 deri në 98, gati 100% të rasteve, është e lidhur ngushtë me probleme mendore apo psikologjike. Specifike? Specifike, në rast se mund kemi kohën e mjaftueshme dhe mund të japim dhe detaje për sa i përket mbivendosjes së fenomenit të vetvrasjes me sëmundje të ndryshme mendore. Megjithatë, çdo problem mendor apo psikologjik ka 3 komponentë të rëndësishëm etiologjik ose 3 grupe faktorësh shkaktar, le të themi, që ndikojnë në shfaqjen e problemit mendor dhe që mund të çojë edhe në pasoja tragjike siç është vetvrasja. Përse një njeri me një analizë të tillë, njeri me njohje të tillë, po i quaj padyshim i zgjuar, dominohet nga ideja e vetvrasjes dhe nuk arrin dot ta frenojë. Flasim njeri që mund të analizojë gjithçka me qetësi. Shiko, ka shumë kundërshtrime përsa i përket dhënjes një përgjigje kësaj pyetje përse.
Megjithatë, duke qenë pjesë e një këndvështrimi psikoanalitik mbi fenomenet e çrregullimeve mendore në përgjithësi, ashtu siç e tha dhe zoti Lubonja, do thoya që ka mendja njerëzore, themi, funksionon e ndarë në disa nivele, edhe her pas here njëri për këtyre niveleve është dominant mbi tjetrin, kështu që formëzimi i këtyre niveleve ka kaluar në shumë stade, dhe do thoya që stadet që fillojnë qoftë edhe paralindjes së vetë individit, pasi duhet përmendim faktin që themi elementët transbreznor janë shumë të rëndësishëm në formimin e një individi. Dhe sidomos eksperiencat individit duke filluar që nga dita e zero, pra që kur ka lindur, deri në moshën ku ne themi që individi është pjekur, në popull thuhet, pra në mbylljen e periudhës së adoleshencës, është periudha që formon personalitetin e individit. Ambienti ku individi jeton, familja në cilën individi rritet, sigurisht dhe një komponent biologjik që duhet marrë në konsiderat gjithashtu. Janë elementë të rëndësishëm që ndikojnë në krijimin e predispozitës së individit për shfaqur një problem të caktuar. Dhe një pyetje fundit para se të vijmë me tjerë dhe rikthehemi sërish. Zakonisht një njeri që vret vetë ose që ka tentuar dhe dy herë tjera, e planifikon vetvrasjen apo i vjen në një moment, pra ka një shpërthim momenti dhe e kryen. Sepse është befasuese, zonja Shamku thotë një javë parë ishte i mbushur me projekte. Numëroheq projekte sa mjaftonin, i duheshin 3-4 vjet për t'i ezauruar. Përse befas njeri që ka këto projekte, që 2 ditë para shkon në ekspozitën e zotit Lubonja, sheh lëviz, që 20 minuta para i thotë zotit Flokoj do ta ndjekim pas vijimit e tij që do merrej me përkthimin e disa poezive. Është një shpërthim momenti, pra është një moment apo është një gjë e planifikuar që të gjitha këto janë lëvizje normale të një personi, ndërkohë që një person tjetër po e kryen, pra brenda të njëjtit, po e kryen planifikimin e tij. Është një pyetje që mund të marrë shumë përgjigje. Megjithatë do thoya që në përgjithësi fenomeni i vetvrasjes shikohet si një fenomen impulsiv. Impulsiv, pra që ka një moment, le të themi, shpërthimi, impulsiviteti. Trualli në cilën përgatitet ky vendim është një truall i cili përgatitet prej kohësh. Megjithatë, mendimi ekziston, mendohet, por momenti kur kryhet është moment shpërthimi impulsiv. Sigurisht. Megjithatë, ka dhe disa raste të cilët janë të mirë programuara dhe madje janë dhe rastet më të vështira për të parandaluar. Sepse megjithëse ekziston një ide që vetvrasja nuk parandalohet, unë mund të them që parandalohet. Si parandalohet? Parandalohet edhe mund të flasim më tej, por fatkeqësisht ne nuk jemi në gjendje të përllogarisim vetvrasjet e parandaluara, sepse nuk ndodhin edhe nuk e dim nëse do ndodhte apo jo, po unë me siguri mund të them që parandalohen. Domethënë dhe ka shumë faktorë që ndikojnë në parandalimin e vetvrasjes. Zoti Zogaj, si e morët vesh lajmin? Dhe a kishit parë diçka, një shenjë, diçka zotit Klosin këtë drejtim? Unë e kam marrë vesh nesme nga mediat, nesme në mëngjes, unë nuk kam patur në një kontakt me Klosin në muajt e fundit. Jam shkëmbyer me të nga rruga e liçenit, sepse edhe unë e kam zakon të eci në këmbë, ai shkonte vite me biçikletë dhe përshëndeteshim, përzemërsisht, por kaq. Edhe unë e dija se i kishte ndodhur diçka dhe kisha këtë përshtypjen që ai po përpiqej të rilidhte në natyrë, si me thënë, në fillin e kputur të motiveve për t'jetuar, sepse e mendoja unë këtë gjë, nga që i kishin ndodhur. Po dhe ju nuk e pyetët kurrë në njëra? Nuk e jam ndaluar se ai ishte me biçikletë, unë isha në këmbë, nuk kemi, domethënë, por e mendoja këtë gjë, duke që ishte shumë, domethënë, i dhënë, i shkrirë me natyrën, domethënë, shkonte e vinte, bënte, nga që kishte biçikletën, shikoja që e bënte 2-3 herë, domethënë, dhe kishte nevojshme me sa duket atë gjë. Më tej, domethënë, e kam lexuar në gazetë, edhe në lidhje me pyetjen që bëre, dhe unë do thoja këtë gjë, që natyrisht që motivet janë gjithmonë të komplekse, ndërlikuara dhe misterioze, domethënë, i merr dhe vetë me vete personi, ose një njeri shumë i dashur i tij që mund t'ja ketë lënë, nëse ai ka lënë diçka tjetër përveç asaj që kemi lexuar
media një mesazh shoqës, mund të ketë lënë diçka edhe më shumë, ka patur raste analoge që kanë lënë letra të gjata, ka Virginia Woolf për shembull që është një shkrimtare angleze që është një rast analog, ka lënë një letër gjatë për bashkëshortin dhe hedh dritë edhe psikologët edhe psikiatrit i kanë shfrytzuar këto letra, domethënë për të kuptuar misterin. Misteri jam dakord dhe me Lede, ne në motive nuk mund të futemi, se nuk është fusha jonë. Ne mund të komentojmë një gjë që ka dalë, por në rastin e Klosit ka dy gjëra që mendoj se duhen të them, që nuk kanë bëjnë me shkaqet. E para duket qartë se ka qenë shumë i kthjellët në atë që ka bërë. Mesazhi tregon se ka qenë i kthjellët dhe i vendosur në vendimin. I vendosur për të quar në fund një vendim të marrë të paravendosur. Dhe mesazhi, sidomos fjalia që thotë që në fakt i shfaqur më shumë bazë vdekjes së eja nënës pa vajzën, tregon që është bile dhe i preokupuar që të mos krijoj një goditje të menjëhershme për vajzën. Dhe kërkon bashkëshorten pa vajzën që të mos e trondis në atë moment. Domethënë ka menduar edhe për këtë hollësi, që është shumë domethënë se për gjendjen e tij të kthjellët, për mendimin tim mendore, pavarësisht se mund të ketë impulse të brendshme. Momenti i dytë ka të bëjë me atë që është një vetvrasje e paralajmëruar, domethënë plotësisht e paralajmëruar. Domethënë ai dy herë ka tentuar, nofta këtu më saktë mund të flas në një mjek, nëse ndonjë mjek e ka marrë atë nën kujdes apo jo, sepse mjeku ka një kod që në këtë rast. Ne, domethënë kjo është një çudi e madhe për mua, spaku që askush s'ka fol. Domethënë si mund të mos flas kërkush? Unë nuk besoj se nuk ka fol kush, nuk i lejohet mjekut, ë? Ne që jemi nuk mund të flasë mjeku, nuk i lejohet me kod. Jo mjeku, jo. Them ne që jemi në studio, jemi disa persona që kemi secili një histori të vetën, lidhje me ngjarjen, ose një raport të vetën me ngjarjen. Po ajo mund të ketë fol me diket, po problemi është ky që rastet analoge të vrasjes intelektualëve po flas, na tregojnë që kur provon për herë të parë me vena, për shembull, është një poet italian, Cesare Pavese, i cili fillimisht ka prerë venat. Dhe prerja venave, spaku e kanë konsideruar ata që kanë studiuar jetën e tij, është më shumë një thirrje për ndihmë se sa një tentativë, kupton? Është vështirë të vrasësh veten duke prerë venat. Është shumë vështirë një thirrje për ndihmë, domethënë. Është një formë, domethënë që është përballur me idenë e hiqit, me idenë e kotësisë, pa kuptimësisë, lodhjes, ato që përmendi zonja Shkreli, një kompleks gjërash dhe thret. Domethënë është paralajmëruar kjo gjë, është e paralajmëruar, nuk mund të themi se është e paralajmëruar. Dhe prandaj them që thjesht për ta ditur, sepse është një gjë që nuk kthehet, nuk ka sens edhe gërmojmë shumë aty në këtë histori, po thjesht për ta ditur, për të kuptuar, domethënë motivet këtu, për mendimin tim, duke u nisur nga kjo e paralajmërimit, se kjo më shqetëson mua. Pra fakti që e kishte paralajmëruar. E kishte paralajmëruar dhe nuk kam dëgjuar njëri që të ketë fol me të. Këtu dalim te një problem i madh, që është problemi që nuk ka lidhje me vetvrasjen intelektuale, por edhe me vetvrasjen e njerëzve, që për motive tjera, jo për motive, domethënë intelektuale, edhe për motive ekonomike. Po motivet mund të jenë nga problemi është që i vetmisë. Është problemi i vetmisë. Për shembull, kjo Virginia Woolf, po ja them, ajo kishte një gru, ai kishte një burr që i rrinte shumë afër. Dhe ajo bile ishte shumë e prekur që do t'i shkaktoj një dram burrit. Ajo nuk duronte vetmin. Sa ngelej vetën, i kthehej, domethënë, dhe dëgjonte zëra. Domethënë, dhe aty pastaj njeriu ka dhe momentin e krizës së depresionit. Dhe është momenti i vetmisë, domethënë, natyrisht që kjo nuk mund të themi se mund të parandaloj vetvrasje, sepse nëse ka një gjë që nuk mbrohet, është jeta ndaj bartësit jetës. Kush ka jetën e vetë, e gjen mënyrën, domethënë, nëse ai ka vendosur. Por që bënte në mënyrë, le të themi, fjalë për fjalë, të parandalojmë vetvrasjen, po mund të bëhet shumë që individi, le të themi, të mos vi në momentin e marrjes së një vendimi të tillë. E fuli që do të themun është kjo gjë. Këto hapa janë të shtrira në kohë. Lidhje me shkaqet, sepse Fatosi tha diçka për nënën, dikush mund të thotë për angazhime shoqërore, etj, janë gjithmonë këto janë. Do të thënë,
janë një mori arsyesh që mund të kenë një ndikim në lidhjen e Është tyre. tronditur më shumë ta Por Lubonja, unë mbas mendoj vdekjes që nëse thoshin dhe familja. vetvrasja e njeriu nuk është që na tregon se ku jetojmë, sepse ne vetvrasja tregon natyrën e personit, që është një person më i brisht, më i thyshëm, nuk e kemi kuptuar mirë. Po, do e pysje, do e pysje Lubonjën për këtë, për një gjë, po. E mbarova, pra ka gjithmonë, për mendimin tim, diçka që është strikte vetjake, në akte tilla. Për shembull, ne kemi edhe vetvrasjen e Stefan Zweigut, për shembull që ai kishte një gjë që nuk e duronte dot, domethënë që nuk kishte shërbyer tërë jetën e vet humanizmin dhe holokausti përmbysi gjithë një koncepcion. Domethënë dhe ishte raporti i tij me atë që ai kishte shërbyer një jetë, ishte mundja e tij. Ajo është fatkeqësi sepse pak ditë më vonë ra Gjermania dhe si thua ishte një vetvrasje. Si e dakord? Jo, në kuptimin që nuk është çështje vetjake, se ne jemi dhe në kuptimin që gjithçka varet nga vetja jote, për të shpëtuar ose për të vrarë. Mund të të shpëtoj shoqëria sipas jush? Domethënë, kjo ngjarjen e Klosit. Ngjarja e Klosit duke nisur nga ajo që tha zonja Shamku, që dhe miq të afërt nuk kanë folur kurrë me të. Edhe ju kur e takuat nuk e pyetët, për shembull. Këtë desha të them këtë që ne jemi mbledhur këtu edhe po flasim kaq shumë, sepse kjo ishte një ngjarje që unë gati do ta krahasoja me ato tragjedit që jetuam një tragjedi me disa akte. Dhe Aristoteli ka një konceptin, kur flet për tragjedin, flet për katarsisin, që tragjedia na trondit, dhe kjo tronditja e thellë që ne krijojmë, është pikërisht instrumenti i katarsisit i shoqërisë. Kjo është konceptin e katarsisit e Aristotelit lidh shumë me tragjedin, pikërisht në këtë ne identifikohemi me personazhin, duke ndjerë emocionet e tij, duke u futur tek ai, bëjmë dhe katarsisin tonë. Në një farë kuptimi, ne kështu e kemi jetuar, unë personalisht, po ndoshta edhe shumë tjerë gjersa po flasim. Dhe çfarë do të them, pa hyrë dot në aspektin, si më thënë, shumë personal të sëmundjes tij, gjëra që i dim nuk i dim, por padyshim një nga aspektet e kësaj tragjedie është raporti që kemi ne me këtë shoqëri që kemi ndërtuar, i individit, i një intelektuali, po jo vetëm. Domethënë, shoqëria jonë në këtë moment, ky rast duhet na shërbej neve për të kuptuar edhe se çfarë bëjmë për njerëzit që ndjehen dobët në moment caktuar. Sepse janë të smur, mund të parandaloj, sepse janë në vështirësi ekonomike, sepse janë në vështirësi psiqike, se janë në vështirësi familjare, domethënë, të gjitha këto një shoqëri e shëndosh, një shoqëri që, si thuash, e mbron njeriu, një shoqëri humane krijon shumë më tepër mundësi për njeriu që të shpëtojë. Një pyetje. Po e dua dhe personalisht të pyeta. Kur fakti që dhe njerëzit e afërt refuzojnë një farë mënyrë, jo se refuzojnë, po njerëzit e afërt, miq, shokët, nuk po them familja, refuzojnë ta bëjnë këtë bisedë. Kur shpëton herën e parë, shpëton herën e dytë. Është defekt apo është një respekt ndaj tjetrit? Për mua është defekt i marrëdhënieve. Domethënë, ne kemi shoqëri. Domethënë, e ndihmon tjetrin më shumë duke mos po. Më pyete, ta hap përgjigje. Ka taku në një psikolog, më fal. Ta mbaroj, po. Është defekt i marrëdhënieve shoqërore që ne kemi. Shpeshherë marrëdhëniet tona janë hipokrite. Shpeshherë marrëdhëniet tona nuk janë të vërteta. Shpeshherë nuk jemi të vërtetë me njëri tjetrin, sepse kështu është ndërtuar shoqëria. Kështu që duket sikur jemi miq, bëjmë gallata shumë, por thellë nuk kemi intimitet, nuk kemi vërtetësi në marrëdhëniet tona. Ky është një aspekt. Ti po të kishe një raport më të afërt, do ta kishe pyetur, do kishe folur me të? Padyshim. Unë isha prishur për Jo, shkak e të di, polemikave. po flas po dishe. Po padyshim, po të kisha raportin e njeriut që po ama ta jep vet ajo, është raporti. Unë e di se kujt mund t'ia pyes dhe kujt nuk kë mund ta pyes e kë nuk mund ta pyes ndër miqtë e mi. Se kujt mund t'i afrohem dhe kujt nuk mund t'i afrohem. Dhe në përgjithësi dua të them këtë që shoqëria jon raportet i ka shumë superficiale. I ka në dukje dhe nuk i afrohesh dot pastaj. Aq më tepër një natyrë si Klosi, por një natyrë sepse nuk është problem se dikush më thot, po kishte familjar, në familjar ka folur ai, edhe ka folur. Pastaj
se ku e kërkon ndihmën ai, se çfarë ndihmë kërkon ai, se edhe unë e kam interpretuar si thirrje për ndihmë, dy të parat. Se kujt ja kërkon ndihmën ai është çik vështirë ta themi. Se kujt ja kërkon. Normalisht ndihma ama i jepet në formë speciale, specializuar, i jepet nëpërmjet psikoterapisë. Ai njeriu, domethënë normalisht në një shoqëri normale duhet rrinte 6 muaj në një klinik ku të kurohej, ku të ishte nën kujdesin e psikoterapeutit dhe kur domethënë psikoterapeuti shqiptar, më vjen keq se kush e ka parë, ashtu si një mjek që të shikon zemrën dhe të thotë shiko se kjo zemra jote, nëse ti nuk kurohesh 1, 2, 3, 4, 5 ti mund të ngelesh në rrugë, duhet ta shikonte mendjen e tij, mendoj unë, dhe mendja e tij duhet thoshte që ky po nuk ndeti 6 muaj në klinik, larg rrëmujës, larg urrëties që ka në Shqipëri, larg probleme familjare që ka, larg shumë gjërave dhe të kurohet atje, ky rrezikonte vdes. Duke bërë dhe ne nuk i kemi instrumentat për këtë. Shoqëria jonë nuk e ka ndërtuar. Por pa mendon që nëse do kishte pasur mundësi të shkonte diku, të izolohet, mund të shpëtonte? Izolimi, jo një kuptimin e izolimit kuptim nga njerëzit, nga dashuria. Jo, e njerëzve, po një trajtim serioz mjekësor, padyshim që do ta shpëtonte. Ka raste, dim, të paktën mund t'i zgjaste jetën. Zoti Demi, mund t'a shpëtonte një trajtim më i specializuar? Më vjen keq që të mos jap shumë kontribut në këtë pikë, pasi nuk mund të flas mbi diçka që unë nuk kam informacion të hollësishëm, domethënë mbi gjendjen klinike, mbi situatat familjare, mbi gjendjen personale të individit. Megjithatë, ajo që unë mund të them është që është vështirë të përcaktojmë nëse do mund të kishe shpëtuar apo jo. Janë disa faktorë që ndikojnë ndjeshëm shanset e përfundimit të një situate kaq të vështirë sa që është tentativat vetvrasëse. Tentativa vetvrasëse dhe rreziku që individi me një problem mendor mund të shkaktojë të tjerëve, janë dy rastet e vetme të cilat sipas ligjit të shëndetit mendor, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, konsiderohen të mjaftueshme për të marrë disa masa qoftë edhe të pavullnetshme trajtimi. Megjithatë, nuk do përdorja fjalën izolim, pasi kjo ndoshta e përdorova gabim se nuk njoh terminologji. Desha të bëj edhe një shtesë të vogël, sepse mendoj që është e rëndësishme në mënyrën se si trajtohet vetvrasja si fenomen në media. Ne si profesionist kemi ngulur këmbë shpesh herë që të mund të ndikojmë sadopak nëpërmjet trajnimeve me njerëzit e mediave në mënyrë që të ndikohet sa më pak që të jetë mundur në popullatën e përgjithshme, sepse ka një fenomen të caktuar, mediatizimi jo si duhet, një rasti vetvrasje mund të sjellë një zinxhir rastesh vetvrasëse. Dhe le të themi mitizimi i një akti vetvrasje, për shembull, qoftë edhe në këtë rast mendoj që ka element të mitizimit. Për shembull, një vetvrasje nuk mund quhet intelektuale, do thoja, një vetvrasje është personale dhe vjen si pasojë e vutjes të individit, mesazhi tregon qartë nuk mundem më, personi po vuan. Pastaj, se cilat janë shkaqet që bëjnë atë të vuajnë, ato mund të jenë, le të themi që kanë të bëjnë me identifikimin e individit me një kauzë të caktuar, kanë të bëjnë me probleme të ndryshme, personale, relacionale pra të marrëdhënieve, familjare, të largta apo të afërta. Ka shumë hamendje që mund të themi. Që cilave s'ju japim do të përgjigje. Ka në fakt një të vërtet në këtë që thoni ju, çështjen e medias, e raportit medias, po unë para se të kaloj se që bën media me të tjerët, më lejonit jemi tek Ardiani, kështu më lejonit flas siç e raporti i dy tentativave të para të medias me Ardianin dhe ka qenë diçka shumë e shëmtuar në të vërtetë. I dy rasteve të para? I dy rasteve të para. Ju po të hapnit, se po të hapnit gati është qeu media. Dy rastet, dy tentativat e tij të para, po të hapnit faqet e internetit dhe të shkruani Ardian Klosin në Google, të dilnin 50 testata që shkruaj vetëm vetvrasjen e tij dhe më pas kaq të shpeshta ishte dhe më pas mund të shfaqeshin veprimtaria e tij personale, individuale,
profesionale. Ka ndikuar negativisht kjo thoni? Po natyrisht që ka ndikuar negativisht, unë besoj, sepse jo vetëm që besoj, po dhe sepse Dani ma ka shprehur këtë pjesë, e ka shprehur dhe publikisht. Që unë ndje shumë i vijimisht i fyer nga kjo pjesë dhe vijimisht i dhunuar dhe nga kjo pjesë. Madje pati dhe në televizion që tha e komentoj, tentoj të vritet ai që redaktoi Kurbanin. Do me thënë ca hendeqe ku nuk mund të futet një personalitet i ndritshëm si Ardianit fare. Do me thënë nuk mund të bëj prej gladiatore e medjes. To hendeqes do të si qytetar, fakt, po që se i bjet në qafë. Po naturisht, po me qënë se po i referohemi ati që aq më tepër nuk është dhe një qytetari thjesht dhe i rëndom. Pa tjetër që është drejta çdo qytetari për të mos u bërë ushqim arene nga mediat. Po në këtë rast, 2 herët e para u trajtuan të mërësisht keq nga mediat. Dhe bashkohem me atë që tha zoti Lubonja, që edhe unë ashtu mendoj që 2 tentativat i para kanë qenë më tepër thirrje për ndihmë. Madje nuk është thjesht mendim im, po pikërisht se ra kjo gjë dhe u detyruam të lexojmë se jemi shoqëri e papërgatitur ne. Për fat keq jemi shoqëri e papërgatitur se në fakt nuk është thjesht çështje. Pra ju thoni që thirrja e tij për ndihmë nuk pati një përgjigje. Nuk është thjesht çështje e mjekut, nuk është thjesht. Jo, flasim për miqtë e ta. Po natyrisht, po them, unë kuptoj tani që detyrohem të lexoj që nuk është thjesht çështje e mjekut një tentativë për vrasje dikush, është një çështje ata dhe mjekët vetë që unë jam referuar këto 2 ditë thrasin dhe shoqërinë të marrë pjesë në trajtimin e kësaj kauze e çështjes vetvrasjes dhe të japin një dorë të bëhen dhe ata aktorë të ndihmës që mund të jepet. Dhe kaq e vërtet është kjo sa është një profesor që unë po lexoja sot, quhet Pajoli, është drejtuesi i klinikës më të mirë të Riminit, që me sa di unë mban një lloj primati në Itali. Dhe ai rendiste shkaqet e 5 tipet e vetvrasjes, dhe e para ishte me prerje venash ose me shpim, dhe pastaj vinte e pesta, vinte varja, po varja jo me rënje, po themi, po thjesht me asfiksim që e cilësonte edhe si një nga më të ndihmshmet. Dhe ai thoshte që pothuajse se statistikat janë kokforte, ne nuk kemi bërë to statistika. Nuk e di ma sa vetë na varin veten, dhe pse na varin veten, dhe pse na vriten e tjera tjera. Dhe ai thoshte që gati të gjitha mbeten tentativë, këto tentativat para në prerjet e marrës, sepse në të vërtet është një lloj basti që njeriu vë me vdekjen, jo një lloj basti, po si një lloj, po themi, provokimi që i bën vdekjes për të parë a vinë e shpëtojnë, ose a i vinë në ndihmë e tjera tjera. A do reflektojnë dhe shqetësimi ti? Është një temë që po ka shumë tabu kjo shoqëria jonë që ka nevojë ti zgjidhë dhe ta zgjidhë gjuhën dhe të flasë, dhe kjo çështje kam idenë që është në ato tabu që duhet shkundur. Unë për vete kam një peng shumë të madh që vetëm tani mbasi ndodhi kjo Ardianit, fillova të lexoj dhe të kuptoj mesazhet, se nuk jemi të përgatitur. Zoti Lela, e para, çështja e medias dhe e dyta, a ishte një po them vetvrasje e paralajmëruar në një farë mënyrë? A duhet kishte reaguar shoqëria, miq të afërmit, njerëzit që jetonin me të, jo thjesht familjarë, dhe flasim. Pa kaluar të problematika e medjas, të raporti i rastit parë të medjas me tentativën për vetvrasje të Njeriut Klosi, duhet nuk më, jo se s'më pëlqen, po nuk më duket e udhës që t'i etiketojmë si probleme mendore, problemet e zotit Klosi, sepse mua s'më duken as pak tilla, probleme emocionale po. Edhe nuk, do më tronditjet emocionale dhe problemet mendore janë dy gjëra krejt të ndryshme. A mund të ishte paranaluar duke përdorur një metodë që zoti Lubonja tha, një lloj izolimi i butë, jo nga dashuria, por nga rëmuja dhe nga problematika, nga kaosi, besoj se po. Media tani me që është dhe sektori im, unë nuk e di se sa mundem ta përfaqësoj shqetësimin ose të përgjigjem shqetësimit të zonjës Shamku, sepse redaksia e gazetës ku mbaj pjesë, të cilës shkruaj Gazeta Mapa, nuk e ka dhënë, ka refuzuar të shkruaj për lajmin, për herën e parë, tentativën e parë të zotit Klosi për vetvrasje. Kështu që ndërsa pjesa tjetër pastaj është një debat të vërtet i gjerë, duhet apo jo. Unë mendoj megjithëse ne nuk e kemi dhënë, duke qenë për personat... Vetëm se ka një problem që lidhet në princip, nuk e dhatë për zotin Klosi, por ndërkohë keni dhënë një vetvrasje tjetër që tha
zotit Demi. Për sa kohë ka iniciale, unë nuk e di se ka shkeljet etikës. E rëndësishme është shkelje etike. Nuk bëri përshtyri etike, është si thua një lloj frymëzimi, kthimi në një model i vetvrasjes për ata persona që janë predispozuar. Si jepet lajmi është i rëndësishme. Pra, mitizimi i vetvrasjes si fenomen, do thoja. Për shembull, një vetvrasje alla Romeo dhe Juliet mund të japi një mesazh të gabuar, më thënë, mbi atë që ka ndodhur në të vërtet. Më thënë, refuzimi i dashurisë nga njëri tjetri, apo mospranimi i dashurisë nga familja, nuk është shkaku i vetvrasjes. Ajo mund të jetë pika e fundit që është derdhur mbi gotën që është mbushur në realitetin e vështirë të këtij çifti apo të personit që kryen vetvrasjen. Vetvrasja është një fenomen mjaft i ndërlikuar dhe nuk mund të marrim përsipër që me një lajm të shkurtër të japim përfundime shkakore mbi të, sepse dhënia e lajmit është e rëndësishme dhe besoj që duhet bërë, por mënyra se si jepet detajet mbi mënyrën e vetvrasjes, të gjitha këto ndikojnë në si thua aktivizimin ndoshta e një nxitësi tek personat të cilët mund të kenë menduar për pastaj vetvrasjen. ato janë si thua scene të profesionit pa cilat nuk bëhet dot, sepse edhe një lajm i thatë, siç do ishte një lajmërim në pemë, në një gazetë, unë nuk besoj se gazeta ta zëm, gazetaria nuk bëhet për këtë, thjesht për të qenë një lloj për ta marrë një lajmërim që vihet në diku në një shtyllë dhe për ta vënë në gazetë. Elementet stilit janë, është debat i gjerë që besoj se e kalon synimin e emisionit të sonte. Po, zoti Hakorja, të njëjtën gjë tha zonja Shamku-Shkreli, spotet pastaj. Po. Në fakt ne gazetarët, besoj shumica, e kanë marrë si aksion faktin që vërtet publikimi i rasteve të vetvrasjeve ndikon tek persona depresiv në realizimin e një tjetër vetvrasje. Ju jep një rrugë në atë kaosin që kanë njerëzit. Ne kemi refuzuar, redaksia e lajmeve televizionit Tiranë ka refuzuar gjithmonë të japë rastet e vetvrasjes të personave të cilat nuk janë figura publike. Rasti i të Njerit Klosi nuk mund të shmangej, siç ishte edhe rasti i një aktori i Llazi Serbos, i cili po prapë nuk mund të shmangej, sepse janë personat të cilët pra njihen nga publiku. Është e vërtetë që në rastin e parë të tentativës së vetvrasjes së zotit Klosi, media shkruajti. Besoj që kur ka një akt, sepse zoti Klosi nuk është se ishte smur nga një smundje e cila i erdhi natyrshëm, kur ka një akt, besoj që përbën një interes për publikun, për persona të atij niveli. Dhe media besoj që ne kemi publikuar me korrektësi lajmin që pati një tentativë vetvrasje, duke referuar asaj çka shkruajti mjeku. Ne kemi qëndruar për gati 3-4 orë me kamera në spitalin psikiatrik. Ka patur një debat redaksinë e lajmeve edhe me zotin Andi Betje, drejtorin e informacionit, për ta dhënë apo mos ta dhënë. Por ndjeshmëria është e madhe, pati një akt, pra pati një veprim. Për shkak se pati një veprim, atëherë besoj që lajmi duhet publikuar dhe publikuam. Ajo që dua të them, unë besoj që media ka qenë çik më pak korrekte në ditën e dytë pas vrasjes. Pas vetvrasjes. Sepse pati një idealizim që as vetë zoti Klosi nuk besoj se do ta donte. Pra, nëse ditën e parë ishte shumë e thjeshtë në redaksionin e lajmeve, unë kam qenë që mëngjes dhe po prapë një konsult me drejtorin, vendosim që ta publikojmë lajmin ashtu siç ishte, me ato dhëna që kishim, pra ishte gjithçka shumë e thjeshtë. Ditën e dytë ishte shumë e vështirë të vendosi çfarë do bëje, sepse faqe gazetash ishin mbushur pafund. Dhe me vlerësime thoni. Me vlerësime, me superlativa që Lela besoj më shumë se unë jam dakord me Fatosin, ka pasur një lloj, si thua, glorifikimi, por unë them se edhe media dhe shoqëria ka ardhur sepse kanë qenë të papërgatitur për atë që ndodhi. Ka qenë vetvrasja e parë e një njeriu publik. Pak në këto 20 vitet post komunizëm, ne nuk kemi, domethënë kjo lloj papërgatitje ka çuar në si thua fetishizim të asaj që ndodhi. Atëherë spotet publicitare rikthehemi sërish për pjesën e dytë.
Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë emision të fokusuar tek ngjarja tragjike të enjtës vetvrasja e Ardian Klosit, njëri prej emrave të njohur të publicistikës shqiptare, një përkthyes një ndër përkthyesit më të mirë në Shqipëri, padyshim dhe një prej studiuesve të njohur në vend. Zoti Zogaj, se ju ndërpreva fjalën, do doja të fokusoheshim pak sepse në këtë pjesë do merrem më shumë me figurën e Klosit si studius dhe si njëri publik, por në çështjen që hapi zonja Shamku, pra të ati lloj refuzimi që shoqëria e njerëzit të afërt, miq, ata që kanë që shpenzojnë kohë me ty, shpeshherë e konsiderojnë tabu dhe bisedën hapjen dhe problemi që vjen kjo ideja që çdo gjë i vishet që është me depresion dhe duket sikur po. Në ndërhyrjen e parë unë nënvizova atë që kjo ishte një vetvrasje e paralajmëruar, domethënë nga dytë më pashmet. Edhe gjithë rastet analoge në histori na tregojnë se është ky lloj paralajmërimi. Nuk është hera e parë që ndodh kjo gjë. Natyrisht që duke diskutuar domethënë për aspektin e paralajmërimit vetvrasjes, nuk do të thotë, sepse ne kam frikë se do thonë mund ta shpëtonim. Ai e thash edhe më parë, domethënë vetvrasja nuk është si vrasja që evitohet nga ulja e shpejtësisë, nga krimi i rrethanave që nuk çojnë aksidente. Ajo është një hesap i individit me vetveten dhe individi është me vetveten në vetmin më të madhe dhe ai mund ta bëjë atë gjë, në thelb. Por duke dashur të deduktojmë diçka me vlerë sociale nga vetvrasja, përndryshe s'ka kuptim diskutimi, është kjo tema e solidaritetit. Kjo është një shoqëri jo solidare, du ta themi. Është një shoqëri që i le vetën, nëse transplantojmë rastin e Klosit si përkthyes të një vetvrasje një njeriu që për arsye ekonomike apo për një dramë familjare arrin vetvrasje, arrin sepse të gjithë e lënë veten, domethënë. Askush nuk afrohet. Edhe kjo që thot zonja Shkreli është shumë e vërtetë, domethënë, është një tabu absurd, domethënë, që nuk flitet për gjëra kaq. Një tabu që kemi në fakt që s'duhet ta kemi. Absolutisht nuk duhet ta kemi. I herë në radhë parë këtu ka një defekt shumë të madh, domethënë, që lidhet me kujdesin mjekësor, sepse nëse ne kemi një pengim që lidhet me tabu, me traditën, mjekësia ka detyrimet e veta. Se nuk jemi të sigurt çfarë raport nuk jemi sigurt. Megjithatë, se mjeku refuzon të flasë në të rast që mos. Duhet të themi këtë gjë, meqense ai ka ndoshta të afërmit e tij, njerëzit e tij, miqtë e tij më të ngushtë apo më pak ngushtë janë duke na dëgjuar. Domethënë vetvrasja është ose protestë ose çlirim dhe ai ka shkruar një fjali aty që e afron më shumë nga çlirimi, mund të jetë dhe kërkuar, sepse ne nuk mund ta dimë. Por ai mesazh që është publikuar tregon se ka një qetësi përballë. Domethënë vendimin e ka marrë me qetësi. Me qetësi jo edhe vendimin, por ka një fjali që është sentencë, domethënë që është bekim nga Zoti, që të shkosh i qetë në atë botë. Domethënë është një fjali sentencë, është sentencë. Dhe është një sentencë që na tregon që spaku, kjo që është shkruar, nuk dim çka më tej, apo nuk dim çfarë ka enigmatike këtu, që na tregon se është një çlirim më shumë se sa një protestë, si vrasje, kam përshtypjen unë. Megjithatë, siç e thamë në fillim, motivet, arsyet e thella, domethënë ngelen gjithnjë në misterën. Vetëm një pyetje kam për zotin Lubonja, se ju keni kaluar 17 vjet jetës tuaj në burg. Qëndonte që të burgosur tentonin të vetvriteshin? Po, patjetër. Ishin njerëz më të dobët apo ka qelluar dhe njerëz të fortë që nuk linin asnjë përshtypje, siç thot zonja Shamku në këtë rast? Një nga mënyrat e vetvrasjes në burg, me qira fjala, ishte më e lehta, shumë më e lehtë sa kjo, të thënë drejtën. Ishte një simulim, po themi, tentativës arratisjes. Domethënë ti e dije që po të kaloj një tel aty, me gjëmba që ishte, ushtari kishte urdhër të qëllonte dhe kishte njerëz që hidheshin në tela, dhe shpreha u hodha në tela, u hodhë në tela, ishte shpreha u hodhë në tela. Pra pavarësisht se ai vdiste nga plumbat e rojes, në fakt ai kishte bërë një vetvrasje. Ishte mënyra më e lehtë. Kështu janë bërë disa. Ishin njerëz të fortë apo njerëz që e reflektonin që nuk shtynin dot në vetë? Njërin që kujtoj unë, ja kujtoj edhe emrin Refik Beqo quhej. Po. Ishte njëri cili
punoj në Sparç, bëri një numër të madh vitesh, burg, u lirua, dhe morën e arrestuan prapë. Si që kishin zakon atë, ridënimet që na bënin në përburgje, ose e riarrestuan, brenda se kishin frikë se mos arratise, e nuk e di, e morën e futën prapë. Kur e futën herën e dytë, nuk duroj më. Pra është humbja e shpresës. Pra, është humbja e shpresës, është humbja e energjive për të rezistuar, padyshim që ambienti ndikoj, domethënë dua të them këtë që jo të gjithë kanë të njëjtën fortësi, se ju pyesni të fortë, çdo më thonë i fortë. Është një pyetje shumë e vështirë, i fortë. Të forta qëndron dobësia nga herë. Ka raste që të gjithë të dobët jemi në një farë kuptimi si qenie njerëzore, po dhe të fortë. Çdo qenie ka një pikë të dobët. Njeriu thuhet që është qenia më e adoptueshme. Unë para se të bien burg kam parë një dokumentar ku flitet për kafshët që trajtohen në parqet zoologjike, që ato nuk rezistojnë edhe transferimit, edhe parë kanë shumë probleme psiqike, fëmijë. Njeriu është qenia më e fortë për t'u adoptuar shumë situatave, shumë më komplekse. Po përsëri është një qenie e dobët. Dhe unë mendoj që nëse duam ta shtrim debatin ton, sepse kur ne ndjejmë të tronditje, këtë tragjedi të Ardian Klosit, nuk duhet të justifikohemi atë, jo, po ishte i smur Ardiani dhe prandaj e vrau veten. Unë jam kundra kësaj. Ne duhet të shikojmë përgjegjësitë tonë, që njerëzit e dobët për një arsye ose për një tjetër, të ndjeshëm për një arsye për një tjetër, që ndodhen në një vështirësi për arsye tjetër, ne duhet ndjejmë fajin në një farë kuptimi, dhe gjithë kjo zullumai që po bëhet, është se në një farë mënyrë të gjithë ndjehen fajtor. Edhe njëkohësisht të gjithë ndjehen pak identifikohen me Ardianin, sepse të gjithë po jetojmë në një shoqëri që e masakron njeriu, nuk e ndihmon njeriu në të gjitha aspektet. Në kuptimin psiqik, jep urrëtie, nuk jep dashuri. Jep vështirësi, stresi është fjalë shumë luksoze për këtë të jetosh këtu. U lodh. Stresi duket fjalë. Këtu është masakrohesh, razbitesh psikologjikisht. Si libër, si roman, po të ishte shkruar si roman kjo historia e Klosit, gati do thoshte dikush pse s'po e bën herën e tretë. Po. Do thoj që shoqëria sa më shumë të lejoj shfaqjen të arsyegjutës dobësi, aq më pak funde të tilla tragjike ne do kemi. Po që dobësia këtu, themi, shigjetohet, nuk do thoja këtu, vetëm në Shqipëri, por në përgjithësi natyra njerëzore ka frikë nga dobësia dhe e shtyn larg këtë. Dhe kjo i bën ata të ashëgjutur të dobët, me cilën nuk jam shumë dakord, të izolohen në vetminë e tyre dhe të mund të marrin dhe një vendim kaq tragjik. Unë do thoya dy fjalë për sa i përket depresionit si një nga gjendjet mendore apo emocionale, që termat të cilët unë nuk do t'i ndaja, përse janë, le themi, jetojnë bashkë me njëra tjetrën. Fjala depresion është një nga fjalët më të keq përdorura, do thoja, në popullsinë e përgjithshme, por edhe jo rrallë edhe në media. Pasi fjala depresion në fundit, në rast se përkthehet në mënyrën e duhur, është ulje. Kemi depresion gjeografik, depresion ekonomik, pra ulje në nivelin e caktuar që të ashtu normal. Fjala depresion në psikiatri apo në psikologji tregon uljen e nivelit të humorit në nivelin normal. Dhe edhe në këtë kontekst, fjala depresion përdoret në shumë nivele të caktuara. Ka humor depresiv, që jo domosdoshmërisht tregon një sëmundje depresive, ka një çrregullim depresiv, pra ka simptoma depresive që janë të shumta, ka dhe një çrregullim depresiv që është një sindrom që plotëson disa kritere të mirë përcaktuara diagnostike, të cilat e bëjnë një person, le themi, të diagnostikueshëm si me një çrregullim depresiv. Dhe do thoja, sepse është e rëndësishme të japim mesazhet e qarta që personat që vuajnë nga depresioni nuk në pjesën absolutisht më të madhe të rasteve nuk vuajnë nga halucinacionet apo paranoja. Ato që psikozat dhe që karakterizohet nga një shkëputje e individit nga realiteti. Depresioni është një gjendje ku personi vuan dhe vuan shumë. Vuan në mënyrë të vazhdueshme? Vuan gjendja depresive, pra shërbullimi depresiv bën personin të
të vuajnë në mënyrë të vazhdueshme për sa kohë. Vuan edhe kur nuk e shpreh? Vuan edhe kur nuk e shpreh, edhe kur tërhiqet dhe izolohet nga familja, nga shoqëria, nga interesat e veta. S'ka qenë kur izoluar. Kur? Për sa unë kohë e njoh, edhe në periudhë dhe më këqia nuk ka qenë. Pra çudia, Zonja Shamku do të ishte i hapur plot projekte. Jo vetëm unë, të gjithë të thonë, nuk ka qenë kur izoluar, ka pas projektet e veta në dorë dhe madje më falni si po ndërpres, madje tani që kanë kaluar edhe 2 ditë që njeriu është ka filluar ta marrë pak të më flas për vete, ka filluar ta marrë forcën. E kam marrë gati inat, se është një lloj rrengu i tij kjo punë. Domethënë në një mënyrë në një tjetër ose të mos ta i thosh ato projekte dhe ta bënte pjesë tyre, ose të mos të bënte. Ju mendoni që ai e kishte vendosur këtë gjë dhe vazhdonte? Jo, nuk e besoj unë kur që e kishte vendosur. Nuk e beson. Nuk e besoj. Mbasi një person vret veten ka shumë ndjenja që lindin, ndjenja faji, ndjenja zemërimi, akuzime e tjera. Madje vetvrasja do thoya që një vetvrasje e izoluar e një personi jo shumë të njohur apo të panjohur ka një impakt relativisht të gjerë, jo vetëm në familjen e vet, por në rrethin e gjerë, por një vetvrasje një personi publik ka një impakt jashtëzakonisht të madh, le të themi 100 herë më të madh. Ajo që do të thoya unë, ju a thash që nuk ishte izoluar, absolutisht në asnjë ditë. Po flet në përgjithësi, nuk po i hyr rastet konkret. Diagnostikoja rastin si rast të depresionit. Do të ishte jashtëzakonisht jo profesionale nga ana ime në rast se unë do merrja këtë përgjegjësi sepse unë nuk e njoh. Megjithatë, ka shumë gjendje të tjera emocionale dhe mendore të cilat qëndrojnë mbrapa një vendimi për të kryer vetvrasjen. Domethënë dhe është e rëndësishme themi që ne të mos hedhim hamendje, domethënë pa pasur informacione. Po, Lela Hakorja pastaj Ledi do të filloj një. Po. Pata një bisedë sot me një personazh të njohur të medias i cili e njihte zotin Klosi prej 30 vitesh dhe ai më tha se Ardiani Dani ishte njëri i brisht, shumë i brisht edhe ishte sipas tij. Është shumë i fortë, Zonja Shamku-Shkreli. Shkojnë bashk. Sa më i fortë është më i thyrshëm. Sipas tij ishte diçka që të njerëz të tillë ose te zoti Klosi që diçka që pritej të ndodhte. Kjo domethënë ishte një moment shpërthimi kjo që ndodhi dhe për ta lidhur edhe me atë që tha Lubonja me ndjeshmërinë, unë ndoshta për psikologun si pyetje, por ndoshta edhe për panelin, a vjen një moment kur ndjeshmëria, njerëzit e ndjeshëm, njerëzit e brisht, vjen një moment kur kjo ndjeshmëri humbet dhe fillon, nuk e di, fillon asgjëja, domethënë mbaron, a mund të ketë qenë e këtij rrafshi kjo që i ka ndodhur zotit Klosi? Duke qenë vazhdimisht i ndjeshëm dhe vjen një moment kur dorëzohesh pa edhe para ngarkesës së ndjeshmërisë tënde. Kjo është relative, sepse ndjeshmëria, më falë që po them. Nuk besoj që kjo ka qenë një rast humbje ndjeshmërie. Lexohet në krimtari, domethënë nuk mund të flasim për ndjeshmëria. Ajo është spekulative tani. Ne për ndjeshmërinë e një njeriu mund të flasim nëse është muzikant nga muzika e tij, nëse është poet nga poezia e tij, nëse është shkrimtar nga letërsia e tij, etj. Me thëmë, kurse për te i kësaj, pastaj ka shumë subjektivizëm. Ndjeshmërisht me krimtarinë, me... Pa diskutim. Hakorja. Për ndjeshmërinë që flasim ne. Hakorja. Spari, do doja të qartësonim diçka, po flite që ka patur një farë braktisje nga shoqëria. Jo braktisje. Një lloj munges komunikimi për thelbin e gjës nga shoqëria, jo braktisje. Okej. Atëherë, vetëm duke nis nga ajo që tha Lubonja që vërtet është një shoqëri e ashpër, e egër. Unë doja duke thënë dy shifra, doja t'i bëja një pyetje mjekut. Statistikat tregojnë që në vitin 2003 në Shqipëri për 100.000 persona kishte 4 vetvrasje dhe për vitin 2005 në Norvegji kishte 21 vrasje për 100.000 persona. Vetvrasje, pra flasim gjithë vetvrasjet. Po, është një numër, duhet të themi, historikisht, Shqipëria njihet për një numër të ulët vetvrasjeve, qoftë ndër femrat, qoftë ndër meshkujt. Dihet që numri i vetvrasjeve tek meshkujt është 2 deri në 5 herë më i lartë se sa tek femrat. Domethënë dhe këtu mund të bëjmë një emision tjetër pse. Por dihet, domethënë që vetvrasja në Shqipëri është në shifra të ulta si do t'i përkufizonim dy shoqëritë. Në krahasim me
Prandaj unë thash që fenomeni vetvrasjes është një fenomen shumë kompleks dhe nuk mund të nxjerrim përfundime nga një element i caktuar. Janë shumë elementë të cilët bëjnë pjesë në vendimin e vetvrasjes dhe është një vendim individual, por shoqëria ka atë, le të themi, funksionin e vet, ka familja funksionin e vet, ka për shembull, tani në Itali në rastin e krizës janë shtuar vetvrasjet. Janë shtuar vetvrasjet e atyre që imprenditorëve që kanë falimentuar, që paguajnë dot borxhet, që nuk mbajnë dot imprezën, që janë shtuar vetvrasjet dhe nuk mund padyshim këta njerëz që janë mësuar me një standard jetese dhe nuk kthehen dot mbrapa. Kanë një problem të tyrin, kanë një predispozicë, jo të gjithë e vrasin veten. Por ama ambienti, situata, konteksti që krijohet rreth tyre i shton ose i zvoglon këto raste. Zoja Shamku, shifrat në vendet baltike dhe në vendet e ish-bashkimit sovjetik janë akoma më të larta, duke arritur në 80-90 meshkuj për 100.000 banor që vrasin veten në vit. Vendet baltike kishin më të lartë. Zoja Shamku, cila është vepra që po them më thelbësore që Klosi ka lënë? Si personalitet tashmë i letrave, i kulturës, po dhe shoqërisë. Ne, më falë, vetëm sa për sqarim, me njerë në vim të pjesës dytë në do ndjekim dhe një dëshmin më të plot të Timo Flokos, është rreth 10 minuta dhe në pjesën e tretë do ndiqni një intervistë, pak minuta nga një intervistë, që është intervista e parë që Ardian Klosi ka dhënë në emisionin Opinion në gusht të vitit 1998 dhe më pas ndërhyrja e tij e fundit publike në prill të vitit 2012 në një tryezë për ambientin. Pra janë të dyja këto materiale do jenë pjesë e tretë me njëherë. Po. Unë them që është shumë vështirë të vendosësh një hierarki kur vjen puna për jo, mund ta përmendni të gjithë, nuk po them kush është e para dhe e dyta, në përgjithësi vepra. Shumë vështirë të vendosësh kush është më e rëndësishmja sepse ishte një personalitet kaq shumë i impenjuar në kaq shumë betejë, saqë është gati e pagjast të vendosësh ku është ajo fushja i dha më shumë. Ju do shikoni të shkallët Tujanit, të impenjuar në betejën për shkallën e Tujanit, betejën për ambientin, cilën në vërtet e humbi krejtësisht, sepse është krejt e shurdhët ky establishment ndaj çështjeve të ambientit. Do ta shikoni të impenjuar në betejën për edukimin, për tekstet shkollore, do ta shikoni të impenjuar në betejën për monumentet e kulturës, e trashëgimisë kulturore, do ta shikoni të impenjuar në betejën e të pasurit shok. Do të thënë, ka një karakteristikë të vetën, Ardiani ishte shok. Do me thënë, në këtë shoqëri që është mjafte po themja, akoma e pa rithurur në marrëdhëniet e veta, sepse dua të bëj një parantezë këtu. Po mendoja më parë kur tham që jemi, kur u diskutuam që jemi mesdhetar dhe nuk po sillemi si tillë, në fakt nuk është dhe faji, nuk është se jemi thjesht paditur, jemi shoqëri e traumatizuar. Pse? Sepse përsa ko ishim shoqëri e mbyllur, funksiononim sipas motos që dhe na mërziti, motos tim e unë punë tënde. Në këtë farë mënyre ishim gati, jo vetëm që ishim tek njëri tjetri, po ishim me tepri të njëri tjetri. Pastaj është si puna e Atila Vjersit, kur vlerat përmbysen dhe kur sistemet ndrojnë dhe kur mënyra e realitetet ndrojnë, sociale, politike, të tjera, la Vjersi që të visërisht në mes, duhet shkoj njërë nga krau tjetër. Kështu që në këtë refuzuam gjithë sjelljen tonë, dhe refuzuam këtë tip punë time, unë punë tënde, që në fakt është e bezdisur, po shkuam në skajin tjetër, në një mënyrë që u bëm pak sa më tepër të modern, thonë se veç angazhimit publik. Realizimi i shoqërisë do thotë domosdoshmërisht humbja e ndjeshmërisë ndaj problemeve të tjera. Dhe përveç kësaj, domethënë kjo është pjesa ku për cilën po mendoja dhe në këtë pikë Dani nuk e humbi kur fillin. Ishte qysh se unë e kam takuar për herë të parë në vitet 96, në këto mbrëmjet refleksionet që bëshin me shokë e miq, dhe pastaj jemi lidhë ngusht bashkë familjarisht në 98-ën kur ai u kthye në Shqipëri përfundimisht, dhe në gjithë të kohë që e njoh, vlera kryesore që më ka mësuar ka qenë të qenit shok. Pastaj betejat e tij kanë qenë ku ka dhënë kontributin e vet, ka qenë pafund. Sa i takon
Vepra, po le të themi që ishte një koncept që ishte kryesor, antikonformizmi. Ishte në shkencë dhe në mendim, njeriu më vijimisht antikonformist që unë njoh. Lubonja? Vepra e Klosit, personaliteti, jo personazhi, personaliteti. Shiko, ju keni qenë dhe mik dhe kritik në raport në të, ose ai me ju s'ka rëndësi? Unë e njoh herët Klosin në kuptimin herët, jo në rinin e vet, po nga vitet 91 e mbrapa. Kemi kemi filluar dhe revistën Përpjekja. Revista Përpjekja ka pas ato kopertinat e para me një qarë, dhe ishte një mur që shifte ma qarë dhe dukesh një fytyrë. Në qoftë se e para isha unë që e fillova, i dyti ka qenë Ardian Klosi, fytyrë Ardian Klosit, që shikonte nga mbrapa syri Ardian Klosit nga kjo. Ajo që është e rëndësishme të thuhet për Klosin, është nga pikpamja e si njeri i kulturës, si pas mendimin tim, është që ai bën pjesë në një grup të vogël njerëz, do thoja, që në vitet 91 kur e kam njohur unë, ishte më i kthjellët se sa një pjesë e madhe intelektualesh që dolën nga komunizmi. Ndoshta edhe për shkak të studimeve që kishte zhvilluar. Ishte, ndoshta edhe nga që ishte më i ri, pra ishte nga të paktit që ishte kritik i socrealizmit, që janë dhe gjëra që kanë bashkuar me mua në farë mënyre. Kritik i socrealizmit deri te Kadareja, për shembull, ndërkohë që gjithë elita ishte rreth Kadares, për veprën edhe për veprën. Ishte nga ata që kishte një tjetër vizion për historinë, jo në vizionin nacional komunist e Enver Hoxhës, po përmend rastin e Oliver Schmidtit. Vetë përkthimi i librit Oliver Schmidtit tregon që kishte një tjetër vizion dhe për historinë, pra ishte shumë më afër asaj kulturës post-nacionaliste që kishte zhvilluar Europa në vitet ndërkohë që neve vazhduam me nacionalizmin në kohën e Enver Hoxhës. Ishte një përkthyesi zoti, ishte një njohës i disa gjuhëve, ishte një njohës i mirë i disa gjuhëve. Unë mbaj mend një herë kur më është dashur kam botuar disa libra të rëndësishëm atëherë. Një nga ato librat ishte Ernest Gellneri, që është filozofi e historisë, një libër shumë i vështirë, Plugu, shpata dhe libri, dhe ja kam dhënë disa vetave për ta përkthyer dhe kam bërë një test. Dhe përfundimisht vetëm Klosi qelloi. E bënte dot atë, domethënë mu detrova t'ja jap Klosi se vetëm domethënë edhe ishte nga anglishtja, jo nga gjermanishtja. Domethënë sepse nuk ishte problemi që kishte gjuhën që njifte, po shpesher librat duhet njohësh se ç'thot autori, duhet di se filozofinë e tij. Se konceptet, po s'njohë konceptet mund t'ja futësh kot. S'ka rëndësi se i di tër fjalët, nuk ndërton dot mendimin. Pra, padyshim një botues pra i veçantë që krijoi një hapësirë të vetën me botimet. Do të veçoja po ashtu atë që ishte nga të parët që ka pasur ndjeshmërinë ndaj natyrës, ndaj ekologjisë, ndaj monumenteve të kulturës. Dhe si një intelektual që ka deri në periudhën që unë e njoh, domethënë, për dhe në vazhdim, unë shumë temat të kësaj kohe ne jemi prishur për disa arsye që këtu mund t'i evitojmë në këtë rast për shpjeguar, po figura e tij ishte një figurë e një mendje kritike që sillte nga të pakti që sillte kontribut, po e themi, ajo fjala europiane është çik fjalë e madhe, po kontribut
Po e quajmë të ndryshëm nga i... kritik, humanist, po njëkohësisht se antikonformizmi, që është konformizmi. Konformizmi dhe ne është pikërisht konformizmi nacionalizmi, konformizmi me çfarë shkruhet, me çfarë thonë, me vlerësimet që janë bërë, nga të tjera dhe nuk i thua dot. Këto gjëra i ka pasur, sepse ka pasur dhe ambicet e veta për të thënë që jam dhe unë në këtë pjesë. Për shembull, Klosi është nga të parët që ka sjell Arshipipën, ka sjell Martin Camajn, ka figura që botoj dhe një antologi të letërsisë disidente. Dhe i duhet njohur kjo, që pavarësisht se e kanë demonizuar vazhdimisht për shkak të familjes, Bill Klosit, kupton? Por është nga figurat e pakta, unë kur kam dalë nga burgu, ai më tha mua, ta janë komunistë, më tha mua, kupton? Për një gjitha pjesën që u bën lëvizja demokratike, kupton? Dhe ishte për një lëvizje tjetër, do më thënë, pavarësisht se sa u realizuan, do më thënë, tentativa. Po se si shkojnë pas. Zoti Lela? Dy momente ndër disa, them se e lartësojnë profilin e Zotit Klosi në raport me kulturën shqiptare. E shoh si ambasador të dy kulturave, dhe asaj të kulturës gjermane, të themi, në të ardhur në Shqipëri, është një ndër 3 ose një ndër 4, ndër më të mirët. Edhe një moment që për cilën nuk është folur shpesh, por një negocim i tij për ta futur gegnishtën të standardi. Ka qenë një ndër... Nuk ka qenë t'ju ndërpres sepse jemi në fushë profesionale, nuk ka qenë negocim i tij. Këtë e them me bindje profesionale që Ardian Klosi ka qenë mbas viteve 90. Verdikt nuk ka qenë, më lër ta mbaroj dhe pastaj mund të... Mbas viteve 90, por nuk ka qenë negocim. Mbas viteve 90, japim amerikan, ka qenë i pari që shkencërisht po prapë mbetët negocim, pavarësisht termit, ti mund gjesh një term tjetër. Nuk është negocim, ju lutem. Ka qenë i pari, ta thrasim me amerikan. Ka qenë i pari që shkencërisht foli dhe kontribuoi për atë kaq të domosdoshme dhe ende të pambritur në demokraci gjysore. Po bini dakord me mua, okej, jemi dakord. Demokraci gjysore. Do me thënë, kontakti ti me Camajn, kontakti ti me Arshipipën, botkuptimi ti krejtësisht, siç e thash më parë, antikonformist dhe sidomos një përgatitje shumë e mirë teorike që kishte e bën Ardianin që në këtë pikë për demokracinë gjysore, që pastaj quhet gegnisht se është me rënë në qafë, ose edhe to skrisht, sikur sa i përkthen në to skrishtet pastër veprën e fundit të Pukvillit, e bën që ti ishte i pari dhe këtë e them me bindje mbas viteve 90 që argumentojnë baza shkencore demokracinë gjysore, sepse pjesa tjetër e çmoj shumë këtë për nuk e kam ajuar, sepse pjesa patjetër, pjesa tjetër këtë sepse ishte ndër të vetmit e shkollës së standardit dhe të shkollës sosialiste që e bëri këtë, dhe unë kam të pafund të çmueshmërinë për këtë gjest të Zotit Klosi. Quaj negocim, verdikt, quaj risjelljen vëmendje më shumë se risjelljen vëmendje. Kjo, edhe ky mund të jetë për termat mund të negociojmë pastaj. Ta mbaroj një fakt. Po thoshe që ishte Kjo është në fushë të gjysisë, pa frikë sot mund ta themi që ishte i pari mbas viteve 90 që çështja e demokracisë gjysore. Jo, mbas viteve 90 Arshipika ka mungesat e veta sa i takon botkuptimit gjysor, ose po themi formimit gjysor. Ardiani ishte gjuhëtar i mirëfillt. Madje mua më vinte inat që ai nuk merren vetëm me gjuhësi, sepse fusha e tij e fortë ishte gjuhësia. Gjuhësia historike, po dhe çështjet gjysisë si faktor kryesor mbi shoqërinë. Dhe ky që është argumenti që na lidhi më fort, madje dhe doktoratura e tij është mirëfilli gjuhësi historike, mitologji. Dhe në këtë pikë ishte kaq i këto dy elementa, njohja e madhe e shkencës dhe fakti që ishte mendja hapur, e bëjnë vërtet të themi që mbas viteve 90 që i pari që vuri çështjen e demokracisë gjysore mbi baza shkencore, sepse deri në atë kohë dhe më pas ishte vetëm shprehje dëshire. Ishte më tepër një reflektim i kundërt i vullnetit totalitarist, domethënë ju kështu dhe ne krahun tjetër. Dhe jo, Arshipika nuk është kështu. Arshipika është serios, duhet t'ja njohim Arshipipën, se tash po flasim. Arshipika ka bërë një libër shumë të rëndësishëm ku flet për gjuhën dhe e ka botuar Klosi bile një pjesë e ta. Arshipika është studios, serios. Natyrisht që ne mos e hapim tani nuk po vëm kush është më i saktë Arshipika apo Ardian Klosi. Jo, domethënë mos t'ja njohim Arshipin, sepse
Ai kishte edhe ato inatet e tij, po Arshqipipa në çështjen gjuhësore, të gjuhës shqipe, të standardit, të gegrisjes, ka një vepër të e rikthekse se ky është debati kam tentuar të bëj. Por ajo që duhet të them është që Ardiani ishte njëri me një pafundësi interesash. Domethënë mësoj pavarësisht se dinte t'i binte disi kitarës, ai u ushtrua dhe i binte mrekullisht mirë, madje kohët e fundit kishte njësi gjysmë nën tokë katin e shtëpisë, ku kishin vendosur pianon dhe për mos shqetësuar fqinjët, po themi, dhe u ushtrua, mori leksione dhe u ushtrua t'i binte edhe vetë pianos. Madje jo vetëm kaq, po ai organizonte dhe, po themi, konkurse të vogla të bëra vetë për fëmijët. Për shembull, kjo është diçka e 2004-s, ku pati organizuar vetë konkursin pianistik Shtëpia në Kodër. Kjo është shtëpi e tij, është gjë që pati bërë Dani vetë, dhe kjo është me bina atë kohë, po që nuk është se u shqua në talent në piano, shtëpia, edhe shkrimi i tij, dhe gjithse kushit i dha nga një çmim, për shembull këtu pati shkuar e curia më e shpejt, pavarësisht se Ana nuk është se u shqua për ndonjë talent madh në piano, por gjithsesi kjo ishte ajo që gjeti. Dani ishte se deri tani më kriju përshtypja sikur ishte një figurë e rëndë, shumë mendimtare, shumë e mbyllur. Domethënë me Danin mund qeshte pafund, mund qeshje pafund dhe edhe të gëzohesh pafund dhe të shijoje pafund. Unë mbaj mend në udhëtimet tona familjare, familja ime bashkë me të, me dy vajzat e vogla edhe me të shoqen në Apolloni, e kam parasysh si tani në atë Odeonin në Apollonisë, ku ishte një pamje shumë, nuk do më shlyhet nga kujtesa, ishte Dani që reciton të Faustin dhe pjesë nga autorët e antikitetit, i hipur mbi shkallën e Odeonit dhe gjithë dhe 2-3 spektatorë si që ishin ne aty në fund, ose për ta vazhduar këtë pjesën se sa e plot ishte figura e tij dhe nga pikpamja e humorit, pikpamja e gazit, shoqërore, etj. Do të tregoj edhe një pasazh që ndoshta po ndaj, është shumë personal, po kam dëshirë të ndaj për Danin, jo thjesht për... Ne kemi një shtëpi të vogël në Velipoj, ku verojmë shpesh në verë, dhe një nga netët e kishim të ftuar, e kemi me shumë shokë mi, kishim abort përbashkët, dhe një nga netët kishim të ftuar edhe Danin, dhe mbasi kaloi gjatë me të ngrëna, me të pira, vina i momenti që si shtuat bësh çakërqef, dhe e mbaj mend që dikush vuri stonsat në disk dhe e mbaj mend Dani që u bë si fëmijë, zbathi, hoqi kpucët, mori një fshes nga këto të gjatat me bisht që e përdorte si kitarë dhe imitonte kitarën dhe si me thënë më tregojnë atë moment në gjestin e vet që ka ai shumë ndjeshmëri brenda sa për t'i shku atij ritmi muzikor. Ta fokusojmë tek figura sepse kujtimet tilla mund të ketë ta fokusojmë tek figura. Është pjesë e figurës tij, është pjesë e gjithë kontributit që ka lënë tek vepra, jo tek figura. Që ka lënë tek secili. Po unë nuk e di, nuk ndahet dot personi nga personaliteti edhe të njohjes personale. Dhe të fundit gjë që doja të thoja asaj takon veprës, ndjes për zgjatjen. Ka lënë pas një shqipe të jashtëzakonshme që e ka përthyer në të gjitha prizmet e trashëgimisë vetë lëndore. Në të gjitha prizmet është njohësi i rrallë i arbrishtes dhe i letërsisë vjetër, është njohësi dhe përdorues i rrallë i Kojnes Tosk dhe përkthimi i Pukvilit i Alipashte Pelenës është shembull i rrallë i kësaj, është njohësi i rrallë i Geknishtes dhe i Kojnes Gek dhe ka tingull fjala e Dani, ka një tingull të jashtëzakonshëm. Kur e shkruan dhe kur e flet. Hakorja? Është vërtet kjo pjesa e përkthimit, besoj që pasuri më të madhe e ka lënë tek përkthimet. Tek ne mungon edhe kritika e letërsisë. Zoti Zogaj ka nisur tani të bëjë disa recenza për të vlerësuar në shtypin e shkruar, por në përgjithësi mungojnë edhe vlerësimet për përkthyesit. Por ka bërë me vërtet ka lënë një pasuri të madhe në përkthim. Unë do të marr shembull hija e erës e sjellur prej tij në Shqip, i ngjan e Karlois Zafonit, mua më kujton
përkthimin e tre shokëve nga Robert Zvarci i Tremarkut me një gjuhë, një shqipe duket sikur është shkruar ajo tregon një impenjim dhe një thellim në gjuhë dhe një përgjigje. Besoj që këtë kalon, po sigurisht që nuk mohohet edhe angazhimi i tij në betejat shoqërisë civile. Është e vërtet. Edhe si publicist, besoj sot dikush shtyp në shkruar ka shkruar që ka qenë publicist paksa i njanshëm, por nuk e di këtë pastaj. Zogaj, për ta mbyllur, vetëm sa më përmbetes, po. Jemi të një brezi, unë nuk mund të them se kam qenë mik me, prandaj kemi pas herë pas herë miqë dhe armiqët përbashkët, nga herë nuk i kemi pas përbashkët, por jemi takuar sistematikisht në një marrëdhënie korrekte dashurinë për librin. Dhe prandaj unë do të them telegrafikisht disa që i konsideroj momente më kulmore të tij, domethënë të veprës. Veprës të tij, mendoj që bashkë me Aurel Plasarin ishin dy nga përkthyesit e surprizë të gjeneratës viteve 80. Adriani solli Henry Belin, solli me syrin e një klouni dhe ku ishte ti Adam, ishte një nobelist gjerman që erdhi për herë të parë dhe Adriani ju bashkua Robert Zvarcit si përkthyesi i letërsisë gjermane dhe plotësoi një boshllëk. Paralel me këtë përktheu dhe një antologji të poezisë austriake dhe gjermane, që është një kontribut gjithashtu. Mendoj se vitet e fundit, kohët e fundit, ju kthye Kafkës, sepse në fundit vepra një përkthyesi matet me autorin që sjell gjuhën përkatëse. Natyrisht që Hija Erës është një roman shumë i mirë, por Kafka është më shumë. Dhe mendoj se dy autorë ngelin, autor që i ka sjell pra përkthimet, po. Janë Henry Bell, nobelist gjerman, dhe Franz Kafka që po e përkthen të kohët e fundit dhe mendoj që bile e futi Kafka në atë atmosferën kafkiane që ka ndikuar ndoshta në gjithë gjendjen e tij të kohëve të fundit, sepse ka dhe imitacione në një farë mënyrë të personazheve të Kafkës në këtë që ndodhi. Kjo është pjesa e tij si përkthyes, mendoj që kjo do ngelet. Kur njeriu ndahet nga jeta, fillon ajo që quhet gara me kohën. Jam i bindur që do kujtohet për si intelektuali angazhuar në disa beteja që i përmendi zonja Shamku, që janë vërtet beteja të një intelektuali. Nuk e di se sa do ngel si kritik, të them vërtetën domethënë, sepse ka pas më tepër artikulime sporadike për mendimin tim se sa të jetë kushtuar kritikës letrare, domethënë në një mënyrë të ballore. Por kjo s'do thot asgjë, sepse çdo njeri, domethënë, realizohet aty ku jep më shumë dhe mendoj se është ai është një intelektual që duhet ta themi këtë, domethënë që përfaqësonte këto intelektuale që vinin nga nomenklatura. Kishin disa avantazhe të kohës, por që ishte për ndryshime demokratike dhe unë kam kënaqësinë të them sot se ishte nga të parët që u përgjigj pa u menduar dy herë ftesës për të bërë antar i Këshillit Botues gazetës Rilinja Demokratike. Ideja ime ishte që të gjithë njerëzit me ide demokratike, antikomuniste, pavarësisht se nga vinin e të kujt ishin, ti mlidhin bashkë, gjë që ai nuk e ndeshin në Partinë Demokratike, se do ta themi, pati një refuzim, por në Këshillin tonë botues ai erdhi dhe solli një kontribut, do thosha një mendim modern për shtypin e lirë, domethënë për publicistikën dhe vetë ai është një publicist i cili ka lënë disa artikuj që mund të vlejnë edhe si referenca për gazetarët e rinë të ardhmen. Po, vetëm të lutem, Lubonja se jam kështu në sekonda, s'kam futa spotet e dyta, po. Se ky Preçi thot, vinte nga nomenklatura, thot edhe sikur këta të Partisë Demokratike vinin nga... E bëjmë një derë tjetër të debat, se si jam... Këta ishin antar partije, këta s'ishin antar partije. Drejgut, po. Jo, për ka... E bëjmë të debat për vitin 90 njerë tjetër se jam tani. Nomenklatura do të thot pozitivisht, se unë e mora... Spotet publicitare në pjesën e tretë, e bëjmë njerë tjetër debat për nëmjet. Mos vishë do thot mos kesh drejtën e shkollës. Spotet publicitare në pjesën e tretë do ndiqni 3 materiale mjaft interesante, është dëshmia e Timo Flokos, një dëshmi mjaft interesante për njohjen që ai kishte me Ardian Klosin, momentet e fundit që takoi përpara vdekjes, është personi i fundit që e ka takuar i gjallë, është një intervistë e dytë që ai ka dhënë në gusht të vitit 1998 në emisionin Opinion, atëherë titullohej Diela debat, dhe fjala e tij e fundit në një tryezë të 4 prillit që Partia Socialiste mos gaboj kishte organizuar
përmjedisin. Pra, është intervistat e parë televizive edhe fjalët e fundit televizive dhe dëshmia e Timo Flokës. Spotet publicitare dhe takohemi në pjesën e tretë me këto tre materiale njëra pas tjetrës. Zoti Floko, kanë kaluar pak ditë që kur Ardian Klosi u nda nga jeta dhe ju jeni shprehur pak, megjithatë komentet që ju keni bërë janë bërë pjesë e shtypit dhe medias. Do donim mbase si thuash për herë të fundit nga ana juaj një koment të ditë që kanë qenë nxehta për gjithë ata që e kanë ndier nga afër humbjen e jetës Ardian Klosit. Si ishte takimi juaj i fundit me të? Unë jam i tronditur ende nga akti tragjik, sigurisht ishte mbase një rastësi që u takuam atë mbrëmje të muzikë në një shëtitje që bëj nga kodrat e liçenit, shkoja për herë pranë shtëpisë së tij dhe ndodhte që të shiheshim, të shkëmbeheshim. Ai zbriste me biçikletë kodë fundit, unë ecja deri në skaj të kodrës. Ai kishte një pemë argavani në kopësht edhe njerë i them që e pashe dhe i them më këput një dy këshu deg. Ai e bërë njerë këtë, pastaj atë ditë për këtë e mora enkas, në fakt ishte kthyer nga Korça. Mi këput atë luet më thot në telefon që mund të jenë tharë, mund të jetë fundit tyre. I thash, shiko se mos gjendë. Diçka pa i thash, pri dhe këtë gjata. Pastaj me ftuam bashkë me Jutën, shoqen, brenda në shtëpi dhe ullëm, fillon të bisedojmë. Sa për ishte kthyer nga Korça, nga Dardha. Gjatë bisedës me të, shpesh ju ndalonit edhe në bisedat në rrafshin intelektual, në punët e tij, në atë që juve ju apasiononte, por dhe që Ardianin e apasiononte. Për çfarë folët së fundmi lidhje në këtë rrafsh? Folëm për projekte që kishim punuar bashkë për. I bëm një kështu digresion. Hajnes, ai ishte një përkthyes shumë i mirë i Hajnes. Kishim realizuar poemën Gjermania një prall dimri së bashku, kishim shfaqur disa herë këtu edhe në vende të tjera. Pastaj kishim bërë një projekt mbi Kafkën, Franz Kafkën, përkthimet që i kishte bërë libri i tij, krimtaristi i tij dhe së fundi poezitë erotike të Brechtit. Ishte duke punuar gjatë këtyre kohëve të fundit dhe mbi çfarë, nuk e di nëse folët tamam për këtë punë të tij. Nuk folëm rreth kësaj gjëje, ra fjalë për Faustin. Pyet gruaja e tij, thot, përse nuk është vënë Fausti në Shqipëri? Dhe zumëgoj 3 përkthimet e tij. Në fakt, ne njohim përkthimin e Skënder Luarasit. Ai vlerësoi si përkthim shumë të mirë atë të Pashko Gjeçit. Thash në gegrisht, por thash përkthim shumë i mirë. Sigurisht Fausti është një vepër shumë e madhe dhe nuk është vënë sigurisht asnjëherë në Shqipëri. Megjithatë, ju e kishit takuar dhe herë tjera gjatë këtyre muajve të fundit. Si duke gjendja e tij? Ishte i qetë? E çuditshme është se unë nuk dallova kurfar shenjë dëshpërimi në sytë e tij. Ai ishte i qetë, transparent. Duke se ishte deri diku i kënaqur nga gjithë sa kishte kaluar në Dardhë. Ishe shumë i kënaqur në të njëjtën kohë që u takuam. Mua më duk si një mision, duke menduar më vonë si një mision njerëzor për t'ju gjetur pranë në një moment caktuar, si duket fati e Zoti e caktoi që të ndodhem unë pranë tij, të kem atë prekjen e fundit aty te kangjëllat. Si ishte ai momenti i fundit, zoti Floko? Jam njeriu me si gjallëve i fundit që e preku atë. Dhe ne dolëm, ishte momenti që po dinim, unë isha me jargamanën duar dhe 2 trëndafila që i këputi i Juta enkas për verën dhe ai mbylli kangjëllat. Ajo do zbriste si duket për të marrë vajzën
sepse kishte rënë muzikë pak i thellë, duhet të ketë qenë një ora 8:30 e mbrëmjes. Ai i vuri ganxhen kangjëllave, derës me hekura, dhe mua se si, nuk e di, mbase krejt shu në mënyrë të befasishme, më lindi ideja që ta prek. Ta përshëndes, i them, Dani, dhe i thash, e preka tek duart, i thash, më merr për kafe, pim kafe. Sigurisht, duke e ditur, do të gjithë ato, si thua, simptomat e fundit, kur nuk ishin folur për sëmundjen, vetëm e kisha pyetur si ndihesh, mirë. Ai ishte njëri i heshtur, nuk shprehej shumë për këtë gjë. Çështja e sëmundjes së tij ishte no comment. Nuk e kishte prekur asnjëherë se ti. Absolutisht asnjëherë, asun se kisha pyetur për këtë gjë. Kishim shkëmbyer disa telefonata që në muajin dhjetor atëherë që u fol se kishte bërë një tentativë për të kryer aktin. Dhe i them, këto lule duken sikur janë lulet e margaritës për Faustin, diçka kështu e metaforizuar, si them. Qeshi, tha do të marrë në telefon. Kjo ka qenë dhe kur jam kthyer, domethënë pas gjysmore ai e Çfarë botat mbrëmje më pas? Unë i thash jutës ti shko me makinë përpara sepse ajo më tha që hajde të zbresim bashkë. I thash, jo, unë duhet të eci. Dhe eca, shkova, u ktheva në shtëpi, që është një kohë gjysmore, diçka më shumë. Dhe pastaj mora... Di që është e vështirë, po për shumë që na ndjekin, ai momenti kur ju e morët vesh lajmin, që besoj do të ketë qenë i pabesueshëm për ju, si ishte? Ishte tronditës. Konvulsiv, në sens. Aty, nuk e di, për që di, më rikthyen gjithë ato momentet pengjet që ndjen njeriu ndaj një miku. Sigurisht ishim miq, kishim konsiderat të ndërsjellë për njëri tjetrin, më çmonte si artist, ishin të lidhur në idetë e krijimit së bashku. Kishte dashur të përkthente Galileun, pasi pa shfaqjen pamjen nga ura, tha ti më tha sikur të provojmë të bëjmë Galileun së bashku. I thash po ekziston një përkthim i Petrozhejit. Tha duhet ta përkthej, tha. Dhe kjo ishte ëndra e tij, nuk e di a filloi të punoj, veç se kemi pasur një shkëmbim mesazhe së bashku në para një viti, pasi pa dhe shtrikat e Salemit dhe tha, më duke se ka ardhur koha për Galileon tani, por a ka regjizor që ta vë në sken? I them, po sigurisht që ka, apo ta marrim nga jashtë. I thash, edhe kjo është e mundshme, i thash, por ka regjizor që mund ta vënë Galileon. Erdhën, u agravua situata e tij dhe nuk folëm më për projektin e Galileut, bëm Brechtin, që na doli me sukses dhe do ta ribënim. Kam një peng sepse ai përktheu gjithashtu Peter Weissin, vdekjen e Maratit, vrasjen e Maratit, një vepër që do ta punonte Ben Kumbaro, një gjë mrekullueshme, e përkthyer me një profesionalizëm të lartë nga Ardian Klosi, ishte një përkthyes modern dhe kjo ndjeje në gjitha përkthimet e kohëve të fundit me Kafkën, me Brechtin, me Benin, me gjithë poetët. Është një pasuri e humbur në fakt për gjithë shqiptarët. A mendoni që vlera të tilla duhet të vihen akoma më shumë lëvizje, zoti Floko? Ai ishte një vlerë, një intelektual me një përmasë multidimensionale në gjitha fushat. Ishte gjuhëtar, përkthyes shumë i mirë, politolog, sociolog, aktivist social, një intelektual me integritet dhe personalitet të pakrahasueshëm në llojin e tij. Një nga mendjet, do thoja, e ndritura dhe të artikuluara shqiptare. Unë them që humbja e tij është një humbje jo vetëm për familjen, për vajzat që i deshte aq shumë, për shoq, gruan e tij, për miqt, po është një humbje e madhe për kolegët, intelektualët, do të thoya edhe për kombin. Ai ishte një staturë që mund të plotësonte çdo boshllëk, çdo dimension dhe i duhej, si thua, mendimit
5 minutë fundit, zoti Fllogo, keni përshtypjen ju që diçka ka mbetur peng tek Klosi, tek Ardian Klosi? Çfarë mendonte ai mbase që ende duhet realizohej në Shqipëri? Unë besoj që ai kishte mendime, sigurisht si çdo intelektual që vështron në ardhmëri, sigurisht synonte drejt së mirës, e donte shoqërinë të përsosur, e donte pa konfliktualitet të skajshëm, sigurisht ishte një njeri që shqetësohej për problemet edhe për fatet e kombit, sigurisht. Zoti Fllogo, faleminderit. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju flas nga studio numër 1 e televizionit në një bisedë të re, pra një bisedë që nuk e kishim parashikuar, megjithatë zhvillimet politike dhe natyrisht edhe të mediave në vitet e fundit kanë diktuar tashmë një emision të tillë. Sot i ftuar i emisionit e Diela Debat do të jetë drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit Shqiptar, zoti Ardian Klosi. Një emër cilin, sidomos pas vitit 90, por apasionon ose se thua fansët e letërsisë kanë njohur dhe më parë, pasi është një përkthyesi i njohur. Në vitet 81-86 ka punuar si redaktor i përkthimeve në shtëpinë botuese në Flashri, më pas ka arritur të marrë doktoratën në Austri me një temë e cila lidhet me mitet dhe përpunimet e tyre moderne në letërsinë ballkanike, por sidomos pas vitit 90 shumë prej jush e kanë njohur si një emër të publicistikës shqiptare, si një emër i cili ka qenë i pranishëm në faqet e gazetave dhe të shtypit periodik shqiptar me analiza kryesisht politike. Sidomos i njohur për refleksionet e vitit 1990-91 së bashku me zotin Ledi Rama, aktualisht ministri i kulturës, Blendi Gonxhen dhe personazhe të tjerë të ndryshimeve demokratike në Shqipëri. Sot do të keni mundësinë ta njihni edhe si fytyrë, unë shpresoj që kamera do ta inkuadrojë tani zotin Klosi. Sot zoti Klosi ka ardhur të bisedojë mbi disa probleme të rëndësishme. Do të thoja që këto probleme nuk do të limitohen ose nuk do të kufizohen vetëm me politikën e media, me politikën në radio televizionin shqiptar, pra kryesisht në mediat, por kryesisht në gjithë aspektin politik shqiptar. Pra do diskutojmë për zhvillimet politike, do diskutojmë për ndryshimet në radio televizionin shqiptar dhe më gjerë, natyrisht edhe për detaje personale. Për të bërë pak një hyrje të shkurtër, meqense zoti Klosi është një personazh i cili nuk ka qenë mjaft i lakuar në shtypin e ditës, ka lindur në Tiranë në vitin 1957, në mos gaboj, apo jo? Është diplomuar për gjuhëletërsi shqipe në vitin 1981 në fakultetin e gjuhëletërsisë së asaj kohe. Nga viti 81 deri në 86, sapo e thash, ka punuar në shtëpinë botuese në Flashri si redaktor dhe pas vitit 86 deri në vitin 1990 në Austri, pra në Innsbruck të Austrisë, ka bërë studimet pas universitare dhe ka mbrojtur doktoratën, titullin doktor i filozofisë, me temën mitet dhe përpunimet e tyre moderne në letërsinë ballkanike. Mbas vitit 1990 është zhvendosur në Shqipëri, ka jetuar një periudhë kohë këtu ku ka qenë personazh aktiv në ndryshimet politike, më pas ka jetuar në Gjermani, është i martuar me 2 fëmijë, në mos gaboj. Sidoqoftë, unë ju uroj mirëseardhjen, por e konsideroj të hapur bisedën e sotme, zoti Klosi. Faleminderit. Dhe duhet ju them që në fillim bisedës se vendimi juaj, pra vendimi për të lënë Gjermaninë dhe për të ardhur në Shqipëri, për të bërë detyrën e drejtorit përgjithshëm të Radio Televizionit Shqiptar, më ka befasuar. Sepse ka shumë shqiptarë cilët duan të lënë Shqipërinë për të arritur Gjermaninë, kemi një rast që lihet Gjermania për të ardhur dhe për të bërë diçka në Shqipëri. Pse keni bërë këtë zgjedhje? Edhe unë vetë do t'isha befasuar shumë para një viti, sikur ma kishin thënë të ardhmen që më pret. Mirë po, unë ndjej një klim tjetër në Shqipëri dhe shkurt më bë dhe kjo ofertë. Edhe ndjeva mundësinë që të jem aktiv në vendin tim. Ndjeva mundësinë që të kthehem përsëri aty ku kam vepruar gjatë, edhe kam qenë gjithmonë në mendje. Zoti Klosi, ju dëshironi të jeni aktiv në Shqipëri, pra dëshironi të jeni përsëri i përkushtuar në Shqipëri. Po, a justifikon përkushtimin tuaj ky veprim, kjo ndërmarrje? Kam parasysh për shembull që në Gjermani ju keni lënë një rrogë mjaft mirë. Nuk do t'jap shifra, por pa diskutim keni punuar në një vend pune mjaft mirë, keni pasur mundësi financiare të mira, keni qenë martuar me një gjermane, me një familje të ngritur tashmë atje. A e meritonte gjithë ky përkushtim, pra të vinit këtu dhe të qëndroni në rrogën e nuk e di 400-500.000 lekëve të vjetra që merr drejtori i përgjithshëm i televizionit shqiptar? A mos ngjan ky një lloj patriotizmi i tepruar?
E di çfarë Blendi që nuk e kam matur jetën time me parat edhe nuk di të them për shembull se sa kam fituar vitin e kaluar ose muajin e kaluar, jam një çik i dobët në llogarinë. Në përgjithësi në jetën time të vetëdijshme, po ndoshta që fëmijë i kam dhënë më shumë rëndësi gjërave shpirtërore. Domethënë janë ato që më kanë prekur edhe kanë qenë motorët të veprimit të jetës sime. Si ta shpjegoj konkretisht në këtë rast, diku këtu afër, mbrapa me është shtëpia e fëminisë, shtëpia e gjyshes, ku kam qenë shumë i lumtur, pak më tutje shkolla Kosova, shkolla fillore, përsëri kujtoj si nga vitet më të lumtura të jetës. Pak më tutje, nga ana tjetër është fakulteti filologjik, kupton, një rini jo aq e gëzuar, ku diun megjithatë e mbushur me shumë ëndrrime, me shumë shpresa. Dhe për çudi ose për përputhje të rasteve, kemi këtu afër edhe rrugën ku janë zhvilluar demonstratat e para të studentëve në vitin 90, ku u futa dhe unë, më thithën në vorbullin e tyre. Me një fjalë, në këtë vend... Bërëm një përkujtimore për Beatlesat organizuar dhe nga ju. Pikërisht. Pra në këtë vend një farë mënyrë jam lidhur shumë fort. Thash që fëmijë luanim ku kam qefti, kur filloi të ngrihej kjo godinë, ose ku mançe, edhe sikur e kam djerë rritin e kësaj godine dhe të këtij institucioni, tjetër se nga një pozitë krejt ndryshe nga sot. Së do qoftë, zoti Klosi, ju po më flisni tani për problemin tuaj. Pra, po vini në llogari vetëm veten tuaj. Unë kam parasysh që ju jeni një familje tashmë. Keni një grua, keni 2 fëmijë. A do ta mund ta suportonin këtë sakrifisë dhe familja juaj? Sepse ka ndodhur shumë, ju i dini historitë e viteve 30, kur mjaft të shqiptar u kthyen me gratuaja nga Austria, nga Gjermania, nga vendet nga Franca, nga Italia. Dhe këto familje nuk patën një fat shumë të lumtur. Kam parasysh që Shqipëria është një vend i sakrificave. Se mund të fitoni drejtorin dhe të humni familjen. Me sa kam parasysh njerëz si Çabej, Lazgush Poradeci, Laze Shantoja të tjerë që patën studiuar në Austri dhanë shumë këtij vendi dhe patën një jetë mjaft të frytshme në vitet 30. Edhe në fillim të viteve 40. Tjetër se ndodhen ato rrëmete dhe tërmete në historinë e popullit edhe të këtij popullit shqiptar dhe të këtij vendi. Fatkeqësitë e tyre në të vërtetë fillojnë pas vitit 45. Po të dalë çik nga personalia është gjithmonë jeta shpirtërore që përmenda. Edhe ime shoqe, sado që është gjermane, disa nga pikat më të larta të jetës së vet, si artiste, si fotografe, ka të lidhura me Shqipërinë. Ka bërë disa ekspozita për Shqipërinë, ka botuar libra në shumë revista, projekte filmash ka, kështu që po ashtu edhe fëmijët kanë jetuar çdo ditë me Shqipërinë, vetë fakti që unë kam folur vetëm shqip. Si e pritën ata të ndryshimin jetën tyre? Fëmijët s'kanë ende në koment, janë shumë të vegjël. Dinë që në Shqipëri do gjejnë lepuj, do gjejnë pula, ca qenë, oborë, ca gjëra që nuk i kanë në Gjermani. Me këto gjëra joshen sigurisht, ndërsa gruaja mund të them që është e paduruar, që të vi që të vazhdoj projektet e saj artistike. Me që sot u bën disa krahasime letrare, do ta krahasoja me Don Kishotin, sepse shpesh ndërmarrjet tona janë krejt të pafuqishme. Në rast se do ta vazhdonin paralelin, romanet kalorsiake të Don Kishotit janë pamjet e Shqipërisë me të cilat jemi rritur, padyshim në një diktaturë mjaft e egër, por ndoshta në vendin më ekologjik të Europës. Në një farë mënyre do të vazhdoja, rozinanti ynë janë lëvizjet qytetare, sepse megjithëse këtu fol për vetëdijësinë të publikut, natyrisht nuk është më një publik i 20 viteve ose 10 viteve më parë, megjithatë është një plogështi shumë e madhe, është e pabesueshme që të vinë veç, ku diun, 500 qytetarë në një protestë ku bëhet fjalë për të ngritur zërin kundër importit të plerave. E kështu mund të vazhdojnë në krahasimet, dyqinea jonë, nuk e di që vënd i Europës, një Zvicër, një Austri, ku ne gjithmonë ndërrojmë se do të shkojmë. Mullin të erës apo i pamë, kujtojmë luftën tonë me Tecin kundër ndërtimit të Tecet në Vlorë, por
ishim vërtet shumë të dobët përpara atij mulliri dhe në fund u ngrit një gërmadh që s'ka punuar asnjë ditë që zor se do punojë në një ditë. Në këtë takim të hapur ku vërtet po flitet hapur, unë do desha t'i sugjeroja kryesisë së Partisë Socialiste që në programin e saj të jetë sa më konkret, është gjëja më e mirë që mund të bëhet, po me një konkretësi të tillë sikurse ishte dhe vendimi dhe përkraja e madhe që na u bë për mos lejimin e importit të plerave, sapo që kjo parti do të jetë në fuqi, nëse do të jetë. Po kështu të jetë shumë konkrete, them, dhe në vendime të tjera, sikurse është moratoriumi për mos shfrytëzimin e mëtejshëm të lumejve, për mos prerjen e mëtejshme të pyjeve, po kështu duke nisur nga familjet tona, nga qytetet, nga qytetarët, që të bëhet obligator i detyrueshëm ndarja, e paktën ajo minimale, të ndahen letrat nga qelqet, nga plastika, të filloj pra që në familje kjo punë. Në asnjë mënyrë them të mos kërkojnë incinerator, sepse është shumë e rrezikshme të kërkojnë tashti incinerator kur edhe ne nuk bëjmë ndarje të plerave, edhe importi është i plerave, jo vetëm që është i paqartë, po them se ka filluar. Ka filluar, ne dëgjojmë për mbetje të rrezikshme të hedhura me tonelata të tëra në Shqipëri. Është shumë e rrezikshme në këtë moment që të kërkojmë incinerator, por këtë gjë e dëgjuat vetë, kryeministri e tha publikisht që do të ndërtohet së shpejti diku midis Tiranës dhe Durrësit. Po kështu ka shumë gjëra që mund të shprehen në një gjuhë fare konkrete në një program. Ku diun të mos lejohen ndërtime më afër se 100 metër në Bregdet. Po janë një sër, ose për shembull parqet natyrore, të respektohen si të tilla, të shtohet sipërfaqja e parqeve natyrore të Shqipërisë. Të gjitha këto mund të shprehen shumë konkretisht në një program. Faleminderit.